Να το πω τι. Δεν μου μίλει. Μου τσιά βίδια στη Χούπι Γκούλμπερκ. Πάκε έρωτε, πάκνε το τσοκολάτ. Πάκνε το τσοκολάτ. Μου δούκε τσοκολάτ. Πάκνε το τσοκολάτ. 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 Τσοκολάτ τα τσικιτά. Είναι τσικι τσικι τσικιτά. Οπα τσικι τσικιτά. Αν τσιν τσιάς μου τσιάς τι τσικι τσικιτά. Ότι σου γκουτώ τσοκολάτ τα τσικιτά. Ψε μου είχα φάει. Μου έξω και είχα τη λεζέτσο μου, στην κρουκα μπορ σολάρ. Α, μπουγουρ. Είχα στην κρουκα μπορ σολάρ. Στην κρουκα μπορ σολάρ, δι του διέκ πω, πας είχε και προφουνδούρα προτσέσιν. Πας είχε και μάνγγιούρα. Όσο σίγουρ τα καθήν ντρούν ακούς, πατ καθήν ντρούν με το προτζίσμε, νιόν βέτσαν τι. Τα θούμαρ, είμαι στην γιου τσοκολάτ, νουκ είμαι στην γιου μίου, μπόι γκρι. Μου στην κατρό γιούρα, ντρούρ τι είμαι γιου γκρι. Νουκ είδη, νουκ μαρή ράψουν νιέρζιτ. Νουκ αρνσί, και πάρα νιέρες τα ράρους, και πάρα φίλματι. Ατέ είπε όλα ξούμε μακιάζ. Βε τσι κλάτσι με φτύρ ξού, ντάλιν σι γκρι. Νουκ είπε σε γιώραβε αρτιφιτσιάλε ξού. Αστού, νουκ είπε σε γιώραβε αρτιφιτσιάλε. Ας γιώρια. Ντρούρι, νατουράλι, στην νόνα. Νερτήλη, μη μονγέσαι. Μη μονγέσαι. Τι έτσι είναι ντρούρι, με ζώνα, τι νατουράλι, μα τι αρτιφιτσιάλε. Ντρούρι, θα είμαι. Ντρούρι, πρ ντρού. Πως είναι η κδίρα μοτσούνα. Σούμια, μρεκουλή. Ποτέ σκοτώνει μια πρ ντρούριν και μπαμπαλάρτ και μαμαλάρτ γιάπιν θμίδε. Ας το μας τσέν. Ας το μας τσέν. Κουτιά μου τάσκω κάτι. Ου, εμφαρτεσί τώρα έχει ένας βάρ. Πανά φαβορείτε το. Πω, στο το θέμ, στο το θέμ. Χάρι το, παραπλάσε, παραστρίου, παραπαλίτων, παρρού, καλαμάι τα σκρέ. Δεν πω, θόσι, θα πάκ φλάσιν μέντιατ πρ ντρούριν και γιάπιν πριντρίτ καλαμάι δε. Φλάσιν, φλάσιν, να. Γιατί τσα δουά μου. Ιω. Βίζε, πέστε, κάμε και το νιώ και Kush do ma fokusoj pak të që dua unë tani? Lam të parë? Po. Ja, një për nga tre çunat. Katër. Një për katër çunave. Po se ta them unë tash. Ja, se kush pas ata e gjetë mam. Ose do unë kam gjetë, po besi kush po e gjej. Po hapra ta shoh. Kata. Çaka ti. Ja, ta them unë, ta them unë. Ha muj. Që nga me sy të zi. Dua këta. Dua është marbërë. Kjo është kukull. Që do për ditlinjën e kukull? Ditlinjën e kam shumë largun. Përse kur thojnë jesi kukull? Jo, jo, e ti pse e duam të... Atere, se njëzit mund thonë bashkë me juve, po kjo, bashkë nga rëshqit kjo. Keni vënë re ju që kukullat janë gjitha bjonde? Po. Bjonde, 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 bjonde. Pese, është me letë për gjithë leshtë të verdhë. Unë dua një kukull brune, ta bëvej për zbukurim, se nuk do lozë ma të. Thjesht ideja që kukullat, gjërat e bukra, nuk mund t'jen vetëm bjonde, por janë edhe. Brune, pra na i thojnë në dhe ty kukull. Je si kukull. Hi, Barbie. Hi, Barbie. Okay. Okay. Mos më grejnë herëvat me këtë kongën, se kjo është për kukullat bjonde. In a Barbie world. Imagination. Apo e fëta kod. Ja, shpovone. Shpovone. Êshtë seconda parte. Ah. Imagination. Life is your creation. Come on Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl. In a Barbie world. Life is lasting. It's fantastic. You can brush my hair. I bëmë shkute, i bëmë shkute burri, më e akuma me Barbie girl. Rez, kam vënë re një gjë. Njeriu dashka ato gjëra që i kanë munguar më së shumti. Për shembull, nëse një fëmijë të sotëm do të thuash pas se sa desha të them. Çfarë mund t'i thuash ti pas 10 vjetësh që ua, si s'kam patur një kukull unse. Kur ai ka lozur me iPad që 3 vjeç ose 2 vjeç ose më hershëm. Kurse neve.
Kemi pasi ato arit plastik që ne sillni për fitri. Që unë kuptoj tani pas kaq vjetësh, habitem se si ua kanë pas lënë dorë fëmijëve. Ato lloj armësh tota se me të rama atë Ariun me të lënë vdek aty të poshtë premës vitit të ri. Armë fort, jo armë ftohtë. Po, pastaj kemi pas nga ato kunjat që ka dhe sot i kanë më të buta, ato kunjat që formon emra. Kutiun shkronja që ngulen kunjat me ngjyra edhe bën vizatime që ato me të hynë syt që rroshin për gjithë jetën edhe s'kishe më shans me marr veten. Masat e sigurisë. Masat e sigurisë tash i kalamoni pra, masat e sigurisë. Ne me masa sigurisë kemi lut siç ju shën ato pushkaliçe. Pastaj un kam pasur një kukull me mik, se te edhe kukulli ishte me mik. Të blerat e Mapo, Mapo i Tiranës, e kishte emrin Laureta. Oh. Laureta ishte kaq. Ishte un vjet 12 kg Laureta 16 për shkak materialit që ishte përdor. Material plumb, shkrirë nga Laureta e kishte këmbën kaq. Do të thënë se ato kanë qenë çmontueshme. Jo, kanë qenë çmontueshme. Ju ishte as po e dilte që s'kishte gjë të vije këmbën. Sa kukulla që kanë qenë në shpitim ti me motra kështu që kanë qenë pa këmbë, pa dorë. E merri atë shpatën? Edhe ai i kanë marrë vetajës, drëngë, drëngë, drëngë. Dhe pastaj kanë patur një kukull. Sa kukulla pas ke pasur? Dypre. Dy, prandaj du sot. Se shikojnë gjitha ato gjyre, se po të kisha pasur ato që janë sot. Nuk të fiksohesha me kukulla me flokë të zeza, me flokë të verdha. Kështë të thamë do iPhone. Kam pasur një kukull brune, me kaçurela. Po se i kisha ardhë nga Italia, jo. Prandaj, brune, me kaçurela. Dhe avura emi Mimoza. Mimoza. E avura emi Mimoza, se kisha një dashuri, e kam akoma dhe sot, po se do mos atere që isha edhe më e vogël, për nusën e dajës, që e quen Mimoza. Edhe nga që e kisha qef atës, se ishte vitmi person që nuk më bërtiste kur i shkatroja flokët, i shkatroja. Jo, më jo, nuk fja pjata, se kisha, qefin e kisha të regulloja bijuteri, merë nga kutia. Po që si ba parë kjera, këtë më Lokë, i thosha, atë lyjtë qik të shi? Dhe Moza rinjë të si manekin. Nuk më bërtis të asë një. Gjitë njëzë dhe tjerë më bërtis një. Moza ty, Moza po e bezdis tetën, po e bezdis gjatëshin. Shka ka me fëmijët këtë ditë se që ndi shtatë zani unë këshu në ajer. E ndi, bëjmë një këshu test. Jo, pëtë. Test, po, po, po. Qokun ishte zënë. Apo të shruja kënga. Kjo do të thotë që kam ca ko pa e takuar njipin dhe mbesën. Po të shkrujt akoj sot, pa ndem ka kap daldia me kalamaj. Pa ka nëj telefon. Qyqa, po më? Alo? Da më mëngjes. Më mëngjes. Ti e bukurose të zemra ime. Ka qenë që e vogël, qenë maternitet. Nuk e nevoj për qenë kukur bjonde, se bjonde që të në shpejto, ti e brune që ke kostot e lartë. Ska kosto fare, se qizit shumë shtrejt. Pusho, Orez, dashi se po flet, aq fjallë bukra. Ha? A, do të të gjenjë qik. Jo, jo. E zemra ime, se që e vogë që të shofin në studio dhe në televizion. Që në kete uta, jo kete uta. Po, po, drejt ke, mjeke. Nuk e di, kjo gjimnaziste ne t'kemi e parë dhe imi knaqër me ty, kuklat bjonde që të nshpejt që janë të lira, bëhen bjonde vetë si ty s'bëhen dati. Ha, e shef, që pa ne i kukull bjonde që i bën grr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 
Se a vlen më trim, me gjithë to që tha. Ikim shtëpi, se a vlen më. Çfarë mund të thuhet më bukur prapa? Shumë faleminderit. Zonjës. Faleminderit shumë për qafime. Miru pafshim, miru dëgjofshim. Një të postuarin të për robi rritur, kjo është. Njeriu që ka mungesë, për shembull. Pse s'na bëhet vonë ne, tani të rritur, që tani e kemi moshën për të qenë të fiksuar pas teknologjisë. Aha. Merr telefona, ju përveç pse e prishe prapë, e çove prapë ke doktori, ke veterinari telefonin. Bateria. Na. Jo, më jo, i ke tani, i ke edhe pse a hyn një herë njeriu me pa disa opsione më shumë se sa. Ku është alarmi që dëgjon mëngjes? Ku janë mesazhet? Fotot për Instagram. Ku është ajo telefonata dhe ku kontrollohet interneti? Edhe fotot i do. Po nuk i duam, po unë i bëj direkt trëng, nuk rion të merrem, apo ta holloj, apo ta trash, apo ta zbukuroj, apo ti vej të kuqe, apo ti vej jeshile. I fikso foton aty dhe çoje ku ke për ta çuar. E kupton? Kaq, po jo po prit shohim se kam shkarkuar një program që të mat sa kilometra apo në këmb. Jo po prit se kush ishte po publikonte një prej deputetëve gjithë këto ditë. Kam ecur nga ky vend, këtë vend, nga ky vend në këtë vend. O çfarë mrekullie, kam gjithë këto ditë gjysmë gjumi. Po për këtë shqetësimi paska qen. E kupton? Nuk na bien më tani ne, por këto se i kemi.
I kemi këto. Ato që s'kemi pasur. E pa të merr malli pak për çik drum. Materialet e skrivanisë. Ti e di që unë jam e fiksuar pas materialeve të skrivanisë. E ka marr vesh. Edhe unë nuk jam e keq. Po, ka një arsye. Ha, mo. Unë kam shkruar me një stilolaps nga klasa parë deri klasa 4 në shkollë. Oh. Po, që i ndronin vetëm rezervat. Po, po. Ka qenë një kur ngrihe. Bojës ashtu. Kurse unë stilolapsat e kuqi bëja zbor sepse e çaja rezervën dhe bëja manikyr me llak me diluent, i hidhja ashtu. Pak shkëlqim edhe apo shfsh. Dhe me pend pule gjeli, lui e thojnë, tak, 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 se kam qenë qefleshja atërë. Qefleshja atërë. Po, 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 po. Na këtheve 7 vjetë për para, muaj. Dhe pra ndaj, sot i duha modelet e skrivanise, nuk i kishim një stilu laps me mik, nga në klesa partë i kles 4. Edhe në klesa 4 mu qa pak shumë në mes, dhe që lëviste... E shtetë mërshme, po i dhije letër që këmë... Që lëviste stilu laps e këshumë, dhe është gjithë me mik more që nga prilli deri në shtatorin që vjen. Po se do filloj shkollë, goca, i duhet një stilu laps eri. Pra ndaj sot, me blem tu tre çekun e tyre nuk i përdor, por shumë kunjat, kunjt ato nuk para i përdor, po që kam qefti shof aty që janë. Kam qefti shof. Kam qefti shof. Do më gofet syri. Dje po më tregonte ti më an për një episod. Dje po më tregonte ime më. Edhe po më thonte po shikoje në televizor dhe doli Ramizalia, edhe un i kam pasur gjithmonë qef këto patatet e skuqme, edhe i thash kartollat e fërgume. Kartollat e fërgume. Edhe i thash, ona sa mirë ky Ramizalia, ky ha kartollat fërgume. Ishte zuar ti më am, le ta them, maja ime që mëngjes kishte blek patate të skuqme. Ti kanë patate si skuqe vet. A duke imagjino fjalia sa mirë kë ky ha patate. Se ky është vip. Ky është pesë. Po kemi pas edhe këtë kohën. Këko. Koha jon. Prit se kam dhe ca gjëra për këtë. E, po kërë erdhe në Shqipëri. Pikërisht. Kushe gjenë të cilin vit kanë ardhë në Shqipëri? Me 94. Në vitin 1994, kur Shqipëria lulëzonte nga parazitizmi i piramidave, kur gjithë hanin qoftë patate dhe salçiqe në për kioskat e qyteteve, po ndërkohë s'bënin kokër pune, ose ishin punë ata që ishin punë, që shkonin punë. Fitonim lekne, qonim para dhe prisnim vinë. Plot, ato kanë qenë vitet më të lumtura, vitet dhe të cilat natyra. Shkodra ishte shumë mirë se kishte të hapur kontrabandën me malin e zia dhe shkonin makinat shumë kontrabandë shumë. Ore, ato pas kam, shkodranët pas kam punuar tani kontrabandë ose jo? Pas ka kanë qenë në punë. Kanë bërë namin, kanë bërë gjithë vilat. Jo të betohem, quhet me shkun punë, dhe pse është hapur dhe lëvizni e shikon drabana, nuk ka problem. Ti përpjekën për të shkuar në punë e bën. Po, trish kështu. Dhe në atë kohë kanë qenë në mod ato furgonat, si quhen ato, furgonat, jo kamper, atë, që... Bëjnë sanduiqe, bëjnë qofte, bëjnë kështu se ti si quhen, furgonat fast food, furgonat e shpejt taksi. Furgoni, 24-5 tavolina, rrëtë për qakë nga 4-5 karrike se cili? Plastike? Plastike, po. Edhe vu qoftja, vu patatja, se vinte legu letër, bregu detit për para në durës. Jam pa i mundë dhe emra të atyre burrave gjithë. Tani, beni, konu. Po, se bonin gjithë konkurens, kush i bonë dhe qoftet më thekme. Kush i dishte më shumë? Kush i dishte më shumë dhe më kujtohet që u bate, renami madhë, sepse... Erdhen labush dhe erdhen në financimin e vefus atyre. Dhe më kujtohet që... Do me thënë, në grupin e shoqëronte i biri i Ali Muçaj, në atë kome flok gjata, këshu, që u tërbun gocat, u tërbun, se nga truan grupin, thamë, po finë i grup rocker, se nga që ishte këj tipi me flok gjata, nami zi, jo, se mos boni sigur si keni për këto gjëra, se kam qënë atyra, kaq kam qënë, po, ju kam parë të tërve, ju kam parë. Tërve. Ashtu. Edhe kërë ardi DJ Bobo, pas taj. O, DJ Bobo, kësheshi. Freedom! Respect yourself. O, nërdila, këshin ke DJ Bobo ti? Freedom! Sa të kanim dhe horoskopit, po ju qik të ashtë, sa të DJ Bobo, pak DJ Bobo unë. Në modë ka qenë këto kongët atere,
Vishin çunat e lagjit dhe bën grop. E prishën rrugën. E prishën rrugën edhe, ja. Ja, ja, Modo, Dancing with an Angel. Doktor Alban. Doktor Alban, stop agimi, stop afrimi, stop adhurimi, stop paltini, stop shkëlqimi, it's my life. Doli me rim, doli me intro dhe me këtës, tash me rim. Bukur, ha, bukur Lirtil. Nami. Mirë, mirë. Interesant, kemi kujtuar pak gjithë nostalgjikët. Ore, si si duke t'i desi koncerti madhe. Koncerti madhe i fundit ishte i Scorpions. Po, i madhe i atyre për masave, që kishte dy ditë koncert dhe që ishte në të dy ditët, si kushtë parën më fu akoma. Dhe që ishte edhe një grup. Po. Edhe ishte i plot, pra nuk erdhe tre veç që kishin vdek, dy, se zakonisht kështu vitin. Po, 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 po. Vjen vetëm kitaristi, nga 8 pjestar, 7 kanë vdek, një është gjallë. Jo, mërse, se është gjithmonë ashtu, po ne kemi një problem shumë të madhë, kur mendojmë se kemi kulturë koncerte, është tani DJ Bobo. Hey, po kjo pink që i herë dhe ndurës, po. Unë kam që në pushime në Himar. Kisha 3 vjetë resht që i prishja pushime në Himar për një ditë, sepse ose martojë një shoqë, ose martojë një shoqë. Pra, gjdo vitu, një ditë duhet të shkëputesha nga Himara për shkak se kisha impenjime këtu. Pinku vinte në datën 14 gusht. Kush vinte? Pinku, pra. Lajmërimi. Lajmërimi. Pinku vinte në datën 14 gusht. Unë kisha pushimet i mbyllen në datën 15. Mikët e truri si të shkoja një ditë. Një ditë para, vras kombo në det, me një nga to ngosh dhe pastra, edhe detyrimisht nuk munda do të që të lëviz të... Mos, të vas e shpikur, nuk është... Jo, asë me 14, pas me 15, dhe më kam det edhe një 2-3 ditë regjim shtrati në një marë, para se të këthe. Kur ati edhe s'ke shumë kontakt me televizione, me lajme, me ku dy unë, se jetë totalisht këshu ishë këpudër. Blackout. Kur vi këtu unë, qyqa, mikozeta, qyqa, dhe tatuashin ja kishin bërë pingun nga kraha kundërt. E kanë pak në televizor? Jo, vetëm që pingu është kaq, është kurtër, e vogël. Jo, vetëm që pingu që erdi këtu ishte 3 metri. 1.52. Ashtu, po, edhe, regjisht dhe shëmë tuti. Po, edhe tatuashin ja kishin bërë nga kraha kundërt. Edhe këtë i thashtë dhe unë, e pa nga pan televizor, në televizor është efekti pasyrë. Nuk e kuptojnë që ti janë dhe, kujtojnë se e këti. E, pikërisht, jo, atë kujtojnë se unë këtë syrin e kam këti, dhe këti e kam këti, në faktë është e kundër ta. Po gojen, e kema. Ta presin dhe telefonatë shkurtër? Ajde një të shkurtër. Alo, mi mëngjes. Mi mëngjes. Mi mëngjes. Mi mëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Në jemi e dy shokë policë, për një gjumat e këngën e parë, që ishe grupi që ka qenë në Shqipëri në vitin 94. A, Labushës. Po, Labush, të që i po u bastë, unë të amash nga Zvista, kërë të amash nga Suedia, nga është? Duke nga Suedia, po shikoj pak në Google. Jo, unë e di që ajo goca është fare me origjinë franceze, me gjitha të, ja, mos u largu nga telefoni se të gjej, me sekonda të gjej. Ua, që galata. Sa keni vërë bastin të shise? Po, unë që amare këtu ujë. Ha. Me birra. Me birra. Birra, atyre birra... Ja, mos u mërzit, mos u mërzit. Ja, në direkt sa të marrëve me emisionin. Mos u mërzit, mos u mërzit, se e gjem. Apo e kishit me birra me njëri tjetëmi, thash se fitëm me i birni. Was a German-American Eurodance duo formed by Frank Terzi dhe Përzi. Do me thonë. Janë Germano-Amerikanë. Ja, pas këtë një futë. Njëri German, tjetëri Amerikanë, së është një gocë dhe një qunë. E kemi një parasyshëm. Po, po. Ashtu. Ashtu. Po. Ja, e kam këshu me provë, se mos thoni që gënjen pastaj. Po, ja, po, po, janë me cilinë e zvitër, po në mirë. E, nuk e diko e kanë shpinë, dhe shme të ndrejta, se si kanë që kartoli për vitri. Po, njëri është nga Gjermania, tjetëri është nga Zvitra, ajo vajzë ashtë përraf me të... Vdicë? Na kalon, jo vdicë, që shkesh prejene, vdicë. Na kalon. Mërë vdicë fare. Ok, falemderit, falemderit shumë. Pa të më thënë që ka zënë Korendja, di shkatil. Nuk e dion. Po Labushi, që është Labushi? Këtu e kishim nga truar në që janë nga Fransa, sëpse Labushi në frëngjisht do me thënë gojë. Aha. Aha. Përnda ishim, kisha një kakofoni në trurin tim. Kisha një. Na, na, je. Tiri, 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 tiri. Kale qik në horoskop se... Nuk e të kishtë telefon tjetër, përnda e porri jam dhe pak sekundat të tjera. Se të gjova, thiri i nga teza. Thiri i nga teza. Kushe të sa bëhet, gjojnë horoskopin edhe pas taj... A, bukuri. Bëhet gadi. Ja, i sekund. Kësë kulturë në mëngjesë. I sekund. O që nga boni gati për horoskopin, se e kam direkt trëng-trëng. Që direkt, do thoj. Horoskopi.
We couldn't find the match. Aha, ka plasë Shazami gjithkohën. We couldn't find the match. Nuk e gjetëm dot me Shazam, që ishte kjo nga. Po, e pash që i kishte kënuar Besmir Betani. Aaaa. E gjove. Si. Të njove ose e njur. Besi kishte këtu. Mos mësuaj. Po, ve, pak të sot. Ve, pak. Fjase, ka... Po, pra, dhe se gjesh Shazami, pra. Po, pra, në pra, nuk e njef Shazami Besmir. Po, pra, po. Djem gjithë shpikin ato gjyra dhe... Pra ne, ja, do t'a gjosh. E i besme tani, i papar besi. I papar është. Do bë një fantastike. Pa, pa. Do këndoj unë të këtë këngë? Pa. Ku më banë mua të këndoj të këngë, nore? Më banë, e? Do t'a gjosh pak. Ha? Gadi? Mbyllis sytë, në disë qirit. Shalin dhe dak, a past, last in space. Where do I start? The past and the chase. You hunted me down like a wolf, a predator. I felt like a deer in love life. Nertila, më shpjegon të lutem ku keni regjistruar ju audio këtë zërin e pesën? Të radio? Të radio. Ti kujtove se mos është një këngë huaj kështu, këngë huaj, këngë kështu, po, që ka të duar. Dhe unë po thoja që normale që Besi ti shkon, a i thash Nertilit gjatë kohës që nuk ishim në transmetim që po Besi mund ta këndoj këtë. Yeah. Se si më thon është në tindin tonalitet ose ku ti. Ky qen ka vet Besi. I vetmi. Një mrekulli. Propozoj që të bëjmë studion e radios edhe kështu, studio produksioni. Po, direkt aty. Shnau hapur. Nertil shnau hapur. Po ti kë gjithë ftuarët këndojnë nga një këngë live. Pse jo? Ha, pse jo? Direkt. O të sa e regjistru? Një yll i vërtet. Një yll i vërtet. Më ka pëlqyer pa fund. Sot do flasim. Ha, ha. Po lodhe. Nuk po lodha jo, po një sekundë, se për pak desha e harova. Nuk përse e harroj fare. Për shumë, entelen e mbanë mend. E, të të qani kafshve. Të të qani kafshve. Të të qani kafshve. Harova. Entela do jetë një dyqan kafshë dhe do ketë edhe klient me kafshë aty. Me kafshë shtëpiake. Po. Sa më shumë një njerëz, tash më shumë dua kafshë. Do ketë një xhiraf? Thoshte. Do jetë vetëm Entela. Sa duhet jetë Entela? Jo, sa duhet jetë që të marri të përballet me kafshët? Sa duhet jetë? Ai sa është më xhiraf komplet, pse çka kujtohet him? Pastaj do të flasim Besi në lidhje direkte, do të flasim me Alban Bici, autori i librit 10 ditë emigrant në Itali. Tani më shumë se sa autor libri e kemi marrë si një emigrant i cili i bën një gjë për të ndjerë in, nëse si na bash nuk jena in, kupton? Edhe kjo është ideja. Dhe pastaj do flasim me Arjan Korkaj, këngëtar i muzikës popullore për konkurrencën e pandeshme në tregun e muzikës. Për vjedhjet. U kënaqja sepse kishte shkruar atje tek statusi i vet në Facebook, duke anoncuar që do ishte në mëngjes tek ne. Shkruante që nuk ka muzikë të mirë ose muzikë të keqe, siç themi ne, për shkak se bën muzikë të lavaz, bën kjo muzikë, s'bën muzikë hip hop, s'bën muzikë unzi tunzi. Ka njerëz, nuk ka muzikë të mirë ose të keqe, ka muzikë që na pëlqen. Ose nuk na pëlqen, pavarësisht kësaj, të gjithë duhet u jepet mundësia për të mbrojtur punën që bëjnë. Edhe mua më pëlqeu shumë kjo. Më pëlqeu shumë fare. Patjetër. E për këtë do flasim sot. Shumë mirë. Ndërkohë mos harroni keni në dispozicion edhe 2-3-4-7-5-7-7, por later, më vonë. Sepse ne zakonisht në orën 6:30 pim kafe në mëngjes. Jo. Hajde, Jim. Oh, telefon. Alo. Alo. Ajde na kaloj një të shpejt, sepse në 6:30 kemi gazetat, ë? Alo? Po i bën rreshtoren. Alo? Mirë mëngjesi! Mirë mëngjesi! Po si ke gdhirë sot? Po kemi gdhirë yll bote! Shumë bukur, edhe një dhe këtë në ftoft me borë, shumë bukur. Ku jeni aty ftoft me borë? Dropoj pra. Dropoj. Sa bukur që është atje, sa bukur. A është rregulluar infrastruktura për të ardhur në Dropoj? Shumë. Është rregulluar, është bërë mirë, a? Shumë. Rruga e Arbit që na ka pshtur, ka dalë shumë sukses. Kjo është e rëndësishme. Që ta dinë njerëzit do vinë për ekskursion, prandaj po them. Deja vetëm të dhom urime për misionin në çdo mëngjes unjek. Ju falenderoj shumë, ne ju falenderojmë shumë, ne ju përshëfaqim fort, ne ju përshëndesim nga Tirana. Mirupafshim.
Tani, do gjojmë... Kam qitë edhe një kukull tjetër, me laptop. Unë pa ta marrë telefonin... Me rielos. Po iki... Ua, që ka kukull këshu? E shëndetshme, marshalla. 90 kile kukull. Që që kjo do ka një krevat në vete. A mo ti se është fotografuar nga afrë, se ka që është kukull. Ka ik fare, ka ik, për fërëmisht. Faleminderit. Faleminderit. 100-0. Unë nuk e gjoj vetën fare në kufje, po ja, tash i erdhi. Normale për ti, ta kam thënë ti shef dhe të ngjone përmjet syve dhe veshëve të mi. Bravo. Na ashtu. Ora 6:30 gazetat. Sigla. Rikthehemi sërish në studio së bashku për të njohur me titull kryesor të gazetave për ditën e sotme, duke nisur më një herë me titull kryesor të gazetës Shqip për sot e mërkur 4 dhjetor 2013. Pallati i Bashës, vendimi për shembjen. Ministri i Brendshëm dorëzon në Prokurorinë e Vlorës kallëzimin për 4 institucione: Bashkinë, Hipotekën, AKKP-n dhe Gjykatën e Rrethit. Qeveria vendos të prish ndërtimin në det dhe të dëmshpërblej pronarët e apartamenteve. Drejtësia në emergjencë kombëtare, nga Skënder Minxhozi, një tjetër shkrim. Grotesku i luftës kundër Enverit prej letre, nga Andrea Stefani. E shkarkoi si kryetar e lënë gjyqtar, KLD ndëshkon kreun e gjykatës së Pukës. Këshilltari i presidentit pyetet në polici, pas ish zëvendës ministrit Ferdinand Poni, merret në pyetje edhe Fatmir Konja. Hetime, zyrtari i presidencës, pyetet për mungesat në inventarin e ministrisë së brëndshme, ku ka punuar me Bujar Nishanin. Ali Hoxha kundër Hoxha Lis në faqen 9. Korrupsioni te krimet e rënda dhe OSBE-ja del kundër në faqen 67. Fyle i impresionuar nga reformat e qeverisë në faqen 11. Sigurimet shëndetësore, rritje për pagat e larta, kontributi pritet të arrijë 7.5% nga 3.4% që është. Shqipëria renditet në vendin 116 mes 177 shteteve. Rama jemi si s'ka më keq. Tia korrupsioni po kap sistemin politik. Totozani, nuk kemi ligje për mbrojtjen e fëmijëve. Ismail Kadare në nënshkruan për lirimin e Nazime Vishës në faqen 15. Dyshimi, një sëmundje në nënlëkurë në faqen 11. Ndërkohë në suplementin ndryshe brenda gazetës Shqip do të lexoni 10 fakte shkencore rreth dashurisë në faqen 17. Fëmijët e rrëmujshëm mësojnë më shpejt në faqen 19. Genetika edhe kujtimet trashëgohen nga brezi në brez në faqen 19. Këto kanë qenë titujt kryesor të gazetës Shqip, ndërsa ndalemi tani në titujt kryesor të gazetës Koha Jon. Ligj shkelës, nuk keni parë gjë akoma nga Edi Rama. Qeveria mbrëm vendosi kompensimin e familjeve të pallatit Basha dhe faktikisht rrëzimin e tij me eksploziv të një cilësie të lartë. Pas shembjes së ndërtimeve pa leje do të fillojë edhe shembja ish ministrave në faqen 3. Artan Didi, do të jemi të ashpër me krimin. Intervista e parë ekskluzive e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit për gazetën Koha Jon. Premton rritjen e pagave për policinë dhe shlyerjen e dietave të tyre. Boçi, largimi i deputetëve të ndryshohet kodi zgjedhor në faqen 5. Integrimi, komisioni rifyle, jam impresionuar nga progresi i Shqipërisë. Shëndetësi, garantohet pagesa e personave me aftësi të kufizuar në dietor. Këshillat pse janë të rëndësishme oraret për gjumin e fëmijës. Intervista, grupi Links me Arti nuk bëhet i pasur, i rrëfen pra paskena të këngës magjike në faqen 19. Lajmi orës së vonë, hetimet, Poni u mor në pyetje edhe për dhuratat e OSBE-s. Opinion, universitetet private dhe cilësia e arsimit nga Vasil Nako në faqen 14. Kemi përfunduar me titujt e gazetës Koha Jon, ndalemi tani në titujt e gazetës Shekulli. Shpronësohet Pallati i Bashës, qeveria paguan 463 milion lek. Kundër standardit, baras kundër shqiptarisë, një tjetër opinion në faqen 8. Raporti i TIA-s, korrupsioni, Rama, renditja e Shqipërisë turp që na e la Berisha në faqen 10. Paketa e re fiskale, tatim fitimi nga 7.5% për biznesin e vogël, 20% për koncesionet. Promovimi 5 dëshmi për librin duke biseduar për Drita Pelinku në faqen 14-15. Amerikanët të bojnë nënën e tre fëmijëve të lindur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Davis Gerahu, serenatën time të kënga magjike e vlersoi publiku. Libri 13 poezi të njerëzve me aftësi të pa kufizuara në faqen 18. Gazeta Mapo shkruan, kompleksi jon, qeveria bën gati shëmbjen 462 milion lek kompensim pronarve. Antikorrupsioni edhe OSBE kundër paketës, por qeveria nuk tërhiqet. Ti korrupsioni, Shqipëria njësoj me Nepalin dhe Vietnamin. Nga kadaret e këpapërvrami të falet Nazime Visha. Bien fitimet e biznesit, por tatimi do të rritet. Shefi i policisë kufitare eskort kamionëve me mallra kontraband.
Riportohet tirazhi i dytë i ditarit të Alfred Pezës. Lam të mirë takse shesht, koment në faqen 11. Kandidatura e pasardhësit të Arvizu bllokohet në Senat, aktualitet në faqen 6. Në rubrikën e përditshme afër dhe larg, Ukraina ndërmjet ëndrrës për demokraci dhe maktit të diktaturës. Këto kanë qenë titujt e gazetës Mapu, ndërsa ndalemi tani në titujt kryesor të gazetës Dita. Kolopuçi i KLD-s, raporti shtetëror që implikon presidentin Ishani në mbajtjen peng të gjithë sistemit gjyqësor. Lista e njerëzve të besuar të familjes në krye të gjykatave dhe një vajzë re që lidh Argita Berishën me Damir Fazliç. Aktualitet, zbardhet relacioni i prokurorëve për shkeljet e pallatit të Vjerrit të Bashës. Opinione Enver Hoxha në çdo kuptim pjesë e historisë son nga Mustafa Nano. Shpërthimi i gjyles si provë për jetën nga Fasli Haliti. Si të mbrohemi nga infeksionet e rrugëve të sipërme të frymarrjes. Mbërrin organigrama e re, administrata publike do të shkurtohet me 30%. Udhëzimi i financave, si do të kryhet reduktimi në të gjithë vendin në faqen 11. Dalemi në titujt e gazetës Standard. Tabelat e plota, ndryshimet e pagave, taksave, si do të llogariten të ardhurat për pagat me taksimin progresiv, zbardhet tatimi mbi fitimin. Pas Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe OSBE-ja kundërshton ndryshimet në kodin penal. Konkurset, mjekët dhe stomatologët, emrat e kandidatëve që do të japin provimin e shtetit në faqen 20 dhe 21. Forumi anti-ngjela, komunistët reagojnë në Facebook, 29 nëntori është datë vendosur nga Enveri. Editorial me brezin e ri për një demokraci të re nga Lulzim Basha. Debati tek integrimi, Çuçi ska statistikë. Bregu, transparencë për financimin e partive, miratohet ligji pa quorum në faqen 5. Dorëzimi i mandateve, reformat me 84 vota tërheqin majorancën Celibashi, jemi në varësi të agjentës së parlamentit. Mashtrimi i madhra kontraband pranga kreut policisë kufitare. Drejtësia, korrupsioni krye prokurori Lala duhet vullnet. Mbledhja e KLD-s shkarkohet nga detyra kreu i gjykatës së Pukës. Prodhimet vendore më të sigurta se ato të importuara, rikthehet situata negative në banka, shqiptarët tërheqin kusimet. Komisioneri i KE-s, File, i impresionuar nga bashkëpunimi i opozitës dhe qeveria, një lajm nga politika në faqen 4. Ndalemi tani në titujt e gazetës Tema. Farsa e KLD-s së gjyqtarit të Pukës ishte pa mandat për një viti e gjysëm. Tahiri dorëzon padinë ndaj pallatit të Bashës në Vlorë, qeveria shpronson. Paketa antikorrupsion drejt miratimit në faqen 4. Historia e deportimit të nënës shqiptare nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në faqen 11. Arrestohet në flagrancë kreu i policisë kufitare në Korçë. Lala duhet vullnet politik për të luftuar korrupsionin në drejtësi. Në Shqipëri nuk ka krim të organizuar. Rama premton për personat me aftësi të kufizuar, pagesë plot në dhjetor. Editorial nga Mero Baze, KLD, një çorganizim të organizuar në drejtësi. Një tjetër opinion, trengjarje e njëjta krizë. Pse po luan kaq keq PDK-ja, një tjetër opinion në faqen 9 dhe në rubrikën e përditshme satirike Antena brenda familjes, Kunati i Lulit përgatit mitingun për foton e Enverit. Ndalemi në titujt e gazetës Tirana Observer. Debati në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Arvizu bllokohet në Tiranë. Senati amerikan nuk voton ambasadorët e propozuar nga presidenti Obama. Vendimi Rama dëmshpërblen familjen e kompleksit jon. Shpronësimet në Vlorë, qeveria akordon fondin 500 milion lek. Fotografia e Enverit dhe opozitarizmi me patina i Bashës nga Luan Kurti. Dëshkueshmëria e të korruptuarve, sfida e re e qeverisë. Thembra e Akilit e së drejtës gjermane. Nga Lavdosh Ahmetaj në faqen 17. Tia, partit politike bëjnë fushat në para të pista. Apeli, Kadarea, Golli dhe Inva Mula, mëshirë për nazim e vishën. Bulqiz, minatorët në grev, gjiknuri premton zgjidhje për pagat në faqen 7. Gjosha kalon bushatin, fluks votash për Debjazin, anketa e vitit në faqen 10-11. Në Facebook, 10 arsyet pse njerëzit shkruajnë statuse në faqen 12 dhe 13. Trajtimi i sëmundjes kronike në dimër, shenjat e përkeqësimit të shëndetit të veshkës, kurat natyrale për të. Këto kanë qenë dhe titujt kryesor të gazetës Tirana Observer, ndërsa ndalemi tani në titujt kryesor të gazetës Integrimi. Vizita në Gjermani. Forcim të marrëdhënieve ekonomike. Takime me zëvendës presidentin e Bundestagut dhe deputetin Kjesë Veter. Stefan Fylle impresionuar nga progresi i Shqipërisë, statusi motivim për vazhdimin e përpjekjeve Komisioni Bashkimit Evropian për zgjerimin. Svensson vendimi për Shqipërinë në dhjetor, Suedia i thot po statusi, deklarata e ambasadorit në Tiranë. Ministri i Drejtësisë Nasip Naço vetëm rezultatet konkrete treguese i luftës antikorrupsion. Ministrja e Integrimit Gjosha statusi sinjal pozitiv, por më të rëndësishme për ne janë reformat. Deputeti i LSI-s Tavo, Shqipëria meriton statusin, politika po tregon përgjegjshmëri në faqen 6 dhe 7.
Bashkimi i tokës dhe i mjeteve Chelsea i suksesit të bujqësisë. Intervista flet ministri Edmond Panariti. Takimi në Bruksel, Haxhinastu së shpejti me hekurudha moderne. Këto kanë qenë detitut kryesor të gazetës Integrimi, organi përditshëm i Partisë Lëvizje Socialiste për Integrim, ndërsa ndalemi tani në titullin e gazetës Rilindja Demokratike. Rama bllokon pensionet zhduk 40 milion dollar. Ligj për nisjen e luftës së klasave. Ose bëhet drafti i Ramës politik dhe për të ardhur keq. Briseida e Ramës në hetim për zhdukje në të dhënave. Nga sot i papun, historia që përsëritet në faqin 16. Sfida europiane nga Hamitaka në faqin 16. Pushimi nga puna dhe SMS-ja e Ramës në faqin 7. Basha apo doja shtëpia e lirisë së shqiptarve e hapur për të gjithë. Rama ngrin fondin për shpërblimin e fund vitit. Minatorët në ditën e dytë të grevës, qeveria u pret dritat. Kemi përfunduar me titujt e gazetës Rilindja Demokratike, ndërsa ndalemi në titujt e gazetës Zëri i Popullit. Korrupsioni njoh lezeze qeverisë i Ikur Sali. Kryeministri garanton shlyerjen e pagesave për personat me aftësi të kufizuar. Qeveria miraton shpronësimet u i ftohtë tunelin në Vlorë. Tahiri pa di për pallatin Basha, shkelje ligjore deri në gjyqësor. Gjiknuri pret përfaqësuesit e minatorëve subjektet të detyruara të paguajnë punët orët. Meta miratimi i statusit shtys pozitive për perspektivën europiane të rajonit. Suedia konfirmon zyrtarisht votën pro Shqipërisë për statusin kandidat. Fyle qeveria për parim në luftën ndaj krimit dhe korrupsionit ka rezultate konkrete. Ndalemi tani në titujt e fundit, në titujt sportiv të gazetës Gol, Basha menaxhimi i Tiranës duhet vënë në duar të sigurta në faqen 2. Nis turi i dytë, kryesfida do të luhet në kryeqytet mes Partizanit dhe Vllaznis. Oferta e Tarës, Lazio gati t'i jap 2 milion euro pa ok për Ergys Kaçen. Urdhri, kombëtarët e moshave do luajnë sipas filozofisë së De Biasit. Marota injoron merkaton, Juve nuk ka nevojë për përforcime. Arminia e Bielefeldit interesohet për Kaplanin. Këto kanë qenë dhe titujt kryesor të gazetës Gol për ditën e sotme, mërkur 4 dhjetor 2013, më të cilin kemi përfunduar dhe titujt kryesor të shtypit për ditën e sotme. Katërdhjetor 1881 u botua për herë të parë gazeta Los Angeles Times. Los Angeles Times është një gazetë e përditshme e cila botohet në Los Angeles, Kaliforni, që nga viti 1881. Ajo është e shpërndarë në të gjitha Shtetet e Bashkuara Perëndimore. Los Angeles është gazeta e dytë më e madhe metropolitane në Shtetet e Bashkuara dhe gazeta e katërt më gjerësisht e shpërndarë në Shtetet e Bashkuara. Shpërndarja e saj në tetor 2008 ishte plot 739.000 kopje, nga një kulm prej 1.1 milion. Përveç produkteve të saj të shtypura, Times publikon edhe 24 orë lajme në websajtin e saj. Dhjetor 1679, vdiq Thomas Hobbes, filozof anglez. Thomas Hobbes lindi në 5 prill 1588 në Wiltshire dhe ndëroi jetë në 4 dhjetor 1679. Ai ishte një filozof anglez dhe kujtohet për punën e tij në filozofinë politike. Libri i tij, Leviatani, krijoi themelin për shumicën e filozofëve politik perëndimor nga perspektiva e teorisë së kontratës sociale. Hobbes gjithashtu kontribuoi në shumë fusha të tjera, përfshirë historinë, gjeometrinë, teologjinë, etikën, filozofinë e përgjithshme dhe të shkencës politike. Sipas tij, natyra e njeriu është egoiste. Dhjetor 1918, presidenti amerikan Woodrow Wilson bëri udhëtimin e parë për në Europë, që gjithashtu ishte dhe e para vizite një presidenti amerikan në kontinentin e vjetër. Presidenti Wilson shkoi në konferencën e paqes së Versailles, Francë, konferencë që mbylli luftën e parë botërore,
Pavarësisht kritikave nga kundërshtarët e tij politik në SBA, ai përsëri u ftoi për në Europë dhe u përpoq të jap konferencës evropiane të paqes në natyrë transparente, ku siç dihet determinoi gjithashtu mos coptimin e mëtejshëm të territoreve shqiptare. Dhjetor 1783, generali George Washington, komandanti ushtrisë kontinentale, u takua me oficerët e tij të lartë në një tavernë të New Yorkut për të lënë lamtumirën. Oficerët ishin të emocionuar nga që generali Washington nuk ishte vetëm komandanti, por edhe heroi i tyre. Historianët thonë se disa nga oficerët e këshilluan që ta shpallte veten sundimtar të Shteteve të Bashkuara. Ata siguruan se do të kishte edhe mbështetjen e ushtarëve. Washingtoni ja hodhi poshtë idenë të gabuar dhe shtoi se nuk dëshironte asgjë tjetër veç se të kthehej në plantacionet e tij në Mount Vernon në Virginia. Dhjetor të vitit 1867, një grup burrash të interesuar për mirëqenien e fermerëve themeloi një shoqatë për mbrojtjen dhe kualifikimin e fermerëve, që njihej si Shoqata Kombëtare e Fermerëve. Qëllimi i kësaj shoqate ishte njohja e fermerëve me teknologjinë më të përparuar të kohës, telegrafin, bullekurudhat dhe shartimin e zarzavateve. Leroy Watson, një sekretar i degës së shoqatës në Washington, thotë se arsimimi ishte një nga qëllimet kryesore të organizatës. Kur u themelua shoqata, ajo konsideroi si një organizatë që u krijonte mundësi shumë fermerëve që të mësonin. Shikues të Mëngjes Ekspres, ndodhim përsëri në Durrës, përsëri jemi në kuzhinën e Rifat Pashkatarit, por sot ndodhim si veshka mes djamit, jam me dy shefa kuzhine, me Flori. Mëngjes Flori dhe Xhemali. Xhemali. Çfarë do na gatuani sot? Sot do bëjmë një tavë kokrishku me riz për 4 persona. Për 4 persona. Cila është procedura që duhet të ndjekim? Vajmë kollën e peshkut, ta cuptojmë. Dhe pas kuqëm dhe vazhdojmë në procesin tjetër. Mund më thuash pak për bërësit? Pa. Si fillim? Kemi kokën e peshkut. Të kokën e mbrekullueshme këtu. S'kisha para asnjëherë kokë kaq të madhe. Piper. Piper i zi, kokër. Domate. Domate të freskëta. Qep. Qep. Hudhër. Dhe oriz. Oriz. Kemi dhe vajna ullirit për qepën pasaj. Fillojmë nga si fillim ish të fillojmë të prejmë kork në peshkut, pasaj të fillojmë të skuqim në qepën. Dhe pasaj gjithat hapat e tjera me ratë. Kush është më i forti nga ju, kush do ta çaj kokën në peshkut? Okej. Okay. Nuk ka hala aty që të vritet.
duhet që ti presësh të gjitha në copa më të vogla. Po. Tani është gati, po. Do bëjmë skuqje. Në tigan do ta bëjmë skuqje? Po, në tigan. Atëherë pas kemi bërë procesin e shplarjes. Pas tani do vazhdojmë me skuqjen. Duhet ta luajmë një herë me miell dhe pastaj. Po, do vazhdojmë me kripë dhe me miell dhe vazhdojmë pas skuqjes. Sa kërkon zakonisht të skuqe apo sa të marrë një faqe? Sa të marrë një faqe, sa të marrë çikë gjyre, ta heq. Sa të marrë gjyre. Peshkut, çfarë duhet bëjmë? Cila është procedura rreth? Pas skuqjes së peshkut, të marrim qepën, të baskuqim. Pastaj arrim vetë skuqjen e qepës, të hedhim urt, piper, të skuqim përsëri pak. Pastaj të shtojmë domatet, të shtojmë orizin, në zimë me qepën në pika. Lëmë gjusëm të zirë orizin, apo zemë lotësisht? Lotësisht. Lotësisht. Është një pjatë goxha e veçantë. A jam lokale. Tradicionale lokale. Gjithë lëshëkusëve tanë do jetë shtuar oreksi edhe janë dhe kureshtarë që shkjo pjatë. Kokë e peshku, a s'ku i shurka shmirë. Tani ndrojmë tigan. Vinë qepën në gëri. Qepën duhet të skuqim shumë, jo të bëhet të kushërrem si e djegur, po të shkrifët shumë. Të shkrifët. Rëtë sa minuta bëj qepa shumë? 7 minuta. 7 minuta. Atëre minutat kanë kaluar, shepa është gati. Po. Duhet të shtojmë? Urdh. Pudra, ta kemi këtu. Ati. Pe. Shtyti. Shepa duhet të arrinë në këtë formë.
di presë, si do vishtojmë atë? Po, po di presë. Domate në katërshë. Presë në domate. Pastaj shtojmë edhe ujë. Shtojmë pak ujë. Kjo pjatë kërkon goxha për kushtim, po, po. Shumë me çan prandaj. Bullim pak ananas. Do shtojmë edhe pak në peshut, të mbajdoj pak. Në shtrojmë, vajmë pokët, në shtrojmë dhe tavën. Të bëjmë pak dekor. Pa. Çfarë do ta bëjmë dekore? Dekorin do ta bëjmë me limon, domate. Lumshin duart trunar, një pjatë shumë e vështirë, por shumë interesante. Ju falem gjithve që keni dëshirë ta provoni këtë pjatë kaq të veçantë, edhe pse është specialiteti i Rifat Peshkatarit, të vini këtu në Durrës dhe ta provoni. Faleminderit.
rikthehemi përsëri në studio bashkë. Un jam shumë e pasionuar pas kësaj këngës, pas këtij duetit midis Rezarta Shkurtajt edhe Vedat Ademit. E kam shumë qejf këngën. Është një nga ato të rradhat këngë që të kënaqë? Po. Shqiptare që un i kam qejf. Jo, nuk është këngë shqiptare që i kam qejf shumë. I numëroj me gishtat e dorës dhe këmbës. Domethënë gjithë gjithë mund të bëj 20. Po, mund të kesh edhe 30. Ora mund të kemë edhe 100 krahasuar me 100.000 që dalin, janë prapë shumë pak. Kemë dorë. Jo, jo. Jo, mund të kesh, po mund të kesh. Jo, maksimumi mund të kesh 24 se maksimumi duket se me 6 kanë dalë. Po ka më shumë. Nuk e di, nuk e di, nuk e di. Ç'të të them ai motor, ti mor vlla, nuk e di. Po mor vlla. Po mor vlla. E me vërtet si shpjegohet që kur jeni në një komunikim jashtë këtu tani, kur ti më thua mo, pse mo vlla, nuk është kështu? S'është problem. Nuk është problem. Thuash po më motor. LGBT, LGBT. Sa gjoti e the. E di, thash me. Ska që se bolta kanë zi, e kemi gati, e kemi gati, i sekund. Kush është sot? Është Besi. Po, po, Besi thot kos, Besi që është atë gjysmë thot kos, 30 sekonda. Ah, kos 30 sekonda, ku a filloj? 30, 1 sekund. Se ke këtë shtimin? Si më ndezë në izis? Imaginojme me manivel. Duket mua, apo duket djeli? Erdi në treqimi. Si s'dole me të bardhën e? Doli djeli, e kuptova, e kuptova. Si vjen. Ikon një 10 sekonda nga këto që thamë. Pa jam, unë jo. 15. Vare si e numron. 14. Vare si e numron. 13. E, si flasin ato në për bingo. 11. Pa. 11. Bingo! 8. 6. E sa rrini njërës në përbingo, e? 5. Unë bushin e aty e leto, vetëm duka pa ato topa që binin. Është shumë e veçantë, sepse të gjithë shqiptarët të vdesin të gjenë një mënyrë për të bërë para. Shpejt e shpejt papunuar. Kush është aty? Kush është aty? Po në vjen, po në vjen, po në zjen, po në zjen, da da da, da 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 da. Beso. Po çfarë do flasim në lidhje me Besin dhe në lidhje me Besin do flasim për atë këngën, që ishte për Besin. Ha, shumë bukur ajo kënga. Too much nice. Aha. Shumë bukur. Dhe ti bëjmë edhe një videoklip Besi duke ecë nga makina, duke ecë me makinë etj etj. Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Alo? Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Jeni në transmetim direkt, po ju dëgjojmë. Po, alloni po ju shoh deri nga Italia. Të përshëndesim. Oh. Faleminderit. Flas se Federia Majani ka Shkodra. Ah, merë vesh me këtë djalin se që ngjeni bashkëqytetar. Ky flet Shkodranci. Marian, çfarë bën në Itali? A Shkodran ke djali? Po. Gjithë ditën në Shkodran. Lindur Skënderbeg, rritur në Perash. Çe çe çe. Perash. Shumë bukur, shumë bukur. Çfarë bën Marian në Itali? On po në një fabrikë. Shofer magazinja, të dyja punë për herë, si të zëfjarë. Ke shumë vite ande? E, shumë, qysh në që e shot në atë gjashtë. E, si duke Shqipëria kur këthesh, kërësisht? Bërëzot, më ka marë vavej, më ka marë vavej, ka një 14 mujë si s'ka marë, qysh e ngush në tetojnë e kaluar. E, do njësh për vitri këtë vit? Shpesojmë se po. Shpesojmë vajrët e puna se jena, që e dinve si thërë në Shkodon, jena në dorë që të kuj. E, këptoj, se nuk je afendiko, një gjithmonë në dorë të ti të kujt. Unë urojt t'ju bëhet bardhe mbardhe t'vini në Shqipëri për vitërit, të takoni të afrëmi tuaj edhe të çmallni pak me që keni një kotë gjatë pa ardhur. Faleminderit shumë për telefonatën, zotrim. Faleminderit, punë të marra, kaloshi mirë. Njëjtë edhe ju. Faleminderit. Miru pafshim, miru dëgjofshim. Çfarë thuhet nga fronti i Perëndimit? 3 sekonda me treja kanë kaluar. Po. Evo janë shumë treja. Janë shumë treja. Po, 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 po. Sa e kaloj poshtë një balkoni. Kjo këngë është? E. Kush e këndon? Se di Rezi që është bëu cover kjo. Ha. Mos më thuaj që është cover kjo. Jo pra coverin e ke bërë ti. Jo, thash se ti po nxirje coverin. Ti jo, jo. Gjithmonë fare si pa dansu. Një vazë lule se shmëra në kok. Po që të bëjmë, kur jemi pak si më të ngeshëm, rrinjë riu dhe shpik edhe tregon që ka aftësi kryuse në fushën e letrave, dhe letrave. Gjinisë artit. Edhe gjinive të tjera të artit. Ti si artiste, e ke kënduar në herë këtë këngë? Por e, por e.
Edhe në këtë variant dhe në timin, variantin tim. Hey, po, gjohet ajo e variantit tënd apo shumë? Dëgjohet? Dirty mind. Jo, më jo, ç'shkrimo. Unë rti do i shpjegosh këtë që s'nje fare mua, unë kam dirty mind ora. Si më një vërsim i prezantuar. Ç'shmo ky? Unë thjesht me mëngjes. Me mëngjes. Obes. Mëngjes. E. Po na she? Po të shoh po sa bukur. Po shoh pamje. Oh, një mrekulli, një mrekulli. Po shumë ftohtë jashtë. Ne thamë do ta përballojmë si puna dyre partizane, po jo. Jo, është vërtet, edhe ne se përballuam dot. Se përballuam dot. Si u gdhit ju? Po shumë, edhe sa kam ardhur këtu jam gdhir akoma dhe më mirë, se domethënë çohesh nga gjumi i parë në shtëpi, vjen këtu çohesh nga gjumi i dytë dhe sot më ke zgjuar ti. E me atë këngën e pe. Edhe më bukur ishte zonë atë momente isha në atë vendin ku ti nuk shon dot më pas orës 5. Ku është ky vend që nuk shon? Ku është ky vend që nuk shon dot kështu? E di ai se unë ngas makinën e gjendje shumë normale dhe duhet të bi rrugës drejt për të ardhur këtu, jo në pjesa të rrugica, se pastaj më dalje përpara. Okej. Okay, njerëz të papërgjeshëm. Të pëlqeu atëherë neve do të ne kemi planin të fikuar ca këngë që të këndojmë dhe bashkë. Mos jemi kështu selfish. Ua, sa qef. Ne po vëmë balerinin se për të kënduar. Velinin, Rez Velini. Rez Velini, Koz Velini. Të kemi edhe një dy tuba këtu. Jo, Kozi, Kozi këndon. Kozi këndon? Nami. Këtu që Velina të bëjnë një, një hip hop aty edhe... Jo, keni trupi më në formë. Rez edhe Entela. Lese Entela në kemi dërguar të dyqani kafshve. Të gjirafa. Okej, okay. Mirë, unë jam me Alban Picin. Në fakt do të prezantojmë një libër i cili është quajtur 10 ditë. E kemi edhe këtu, e kemi në tavolinë. Ky është libri për cilin së bashku me autorin do ta prezantojmë për gjithë televizionistët tanë në këtë mëngjes të sotëm, pospari duke sjell, le të themi, në mendje eksperiencën italiane të vetë autorit nga Shkodra, kështu që sot kemi pas kemi Shkodran me shumic në transmetimin tonë drejt për drejt. Alban, s'pari do të kisha dëshirë të dija, ky libër është shkruar apo ka nisur të shkruhet gjatë kohës që ishte në Itali apo? Atëherë, me libri ka lindur në Shqipëri, nuk ka me fjalë lidhje me, si thosh, me periudhën italiane. Ka marr patjetër eksperiencat, ka marr frymëzimin nga edhe për eksperiencave italiane, por libri ka lindur dhe ka është zhvilluar krejtësisht me fjalë në territorin shqiptar. Territorin shqiptar. Çfarë dhe si ka ndikuar eksperienca jote italiane në të shkruajtur, në të menduar? Atëherë, unë së pari jam lexues mendoj i mirë dhe për sa i përket periudhës italiane, kam lexu vetëm literaturë italiane në mënyrë masive, edhe normalisht në fjalë mendoj që më ka ndihmuar shumë për mos me shkru mrena, si thosh, mrena kanoneve, mrena standardeve normale që mundohen me shkru në përgjithësi me fjalë, kur janë të kufizuar horizontet e njoftënisë kulturore. Unë jam mundu me bëj një libër që mund të prekte me fjalë në sferat personale të një pjesë jo të vogël të njerëzve, edhe gjë që më jep me fjalë shumë kënaqësi është fakti që një pjesë mirë e personave që e kanë lexuar gjejnë veten te libri dhe kjo me fjalë jep atë shihen si thosh ndërkombëtare, s'ka nevojë me fjalë të japim një ngjyrim italian apo shqiptar. Është një libër relativisht me shumë faqe, nuk hyn te ata librat që mund të kalohet shpejt, kanë përshtypjen. Gjithsesi është një roman pra, dhe do të kisha shumë dëshirë në fakt së pari të tregonin pse pikërisht janë 10 ditë, cilët janë 10 ditët e këtij libri ose 10 ditët e tua nëse janë shkëputura nga jeta jote. Meqenëse atëherë jo, libra ditët nuk janë të shkruara nga jeta jeme. Ideja e ditëve lindi më një herë me fjalë sa filloi të lindë libri. Masi kam shkruar 2-3 faqet e para, më një herë me fjalë gjeta një titull të tillë. Në ndryshim për shembull për librin të dytë që akoma nuk e kam gjetë titullin, pavarësisht të shtuaj se gati për fundim, kurse ky i pari lindi me emër direkt. Ishte me emën për një arsye shumë të thjeshtë, sepse dosha të tregosha, ne e dim shumë mirë që jo 10 ditë, po shpeshherë edhe 10 sekonda na ndryshojnë gjithësisht jetën. Kështu që normalisht në këtë rast me fjalë është një histori që ndërthuret më në 10 ditëve të jetës së protagonistëve të librit. Kjo janë 10 ditët, domethënë më të bukura të gjithë historisë, pa hyrë akoma te pjesa e historisë apo
domthon ndoshta 5 të vështira, 5 të gëzuara, si janë ndarë? Jo, atë janë nuk ka me fjalë një lloj ndarje të tillë për mendimin tim, janë 10 ditë shumë bukura. Pavarësisht mendoj se si mund nga kanë vështrimet e secilit prindër se si mund ta shohin atë si thosh personazhe se si bashkë veprojnë me njëri tjetrin, por nga ana e idesë të mësh ti në 10 ditë me fjalë ndodhin vetëm gjëna interesante, vetëm gjëna që prapë prekin edhe mesin lan mresa për një jetë të tërë. Kjo është. Okej, por para se të kalojmë tek libri i dytë, meqense ky botim është i 2013-s, nuk është shumë i vjetër, është i këtij viti pra, që po i vjen fundi. Gjithsesi, do doja të dija mbas kthimit tuaj në Itali, kishte tentuar që të shkruani, të mendonit pra për të bërë libra apo kjo ju erdhi në mendje kur erdhën në Shqipëri? Jo, atëherë unë në Itali kam bërë 2-3 tentativa të tilla, por janë, si thosh, kanë falimentuar ose janë ndalu mas pak faqesh. Kjo për faktin sepse në Itali bëshë një sistem jetë të tillë që nuk më le të hapsina për t'u përkushtuar me një gjë të tillë. Kurse në Shqipëri kam jam mundu të gjej edhe kam gjetë me fjalë një hapsinë kohët. Edhe pse në Shqipëri shoqërohet ajo koha e kafes është relativisht e gjatë. Asaj kohës së kafes unë kam hjek diçka edhe ja kam përkushtuar me fjalë një diçka që më pëlqen shumë që është pikërisht shkrimi i librave. Kështu që në eksperiencën italiane ishte thjesht e pamundur. Në të tjerat kur flitet për atë unë flasim edhe një jetë tjetër, po faktikisht gjithmonë kjo jetë është kishte edhe impenjime familjare me fëmijët e tjerë që natyrisht më impenjoshin shumë dhe nuk më jepshin mundësinë me fjalë të përkushtoshe kësaj pjese, kësaj sfere të kohës. Tash që fëmijët rriten etj, ja është edhe më e madhe koha në dispozicion për të shkruar. Gjithsesi, përpara se keni shkruar këtë libër, keni parë se çfarë lloj literature ofrohet në vendin tonë për lexuesin përgjithësi? Po, atëherë unë në këtë sens jam modestisht, po jam kritik me fjalë sepse në përgjithësi në ofertën këtu edhe në panelin e fundit që unë isha me fjalë për të pa se si po zhvillohet një ofertë gjigante librash të përkthyer, gjë që më duket më se normale sepse ne jemi në vend i vogël dhe normalisht me fjalë duhet të ketë një sasi të madhe për kthimesh të veprash votore, por nga ana tjetër edhe me fjalë ajo si thosh hija që lehet libri shqiptar për si kjo nuk mund të lehet pa u me fjalë pa u theksu, sepse unë shoh që ose je autor i madh dhe shqyrë zotë që Shqipëria i ka me fjalë që janë në krenari e letërsisë, unë do të thosh edhe botënore, jo vetëm shqiptare, që mund të jenë Ismail Kadareja apo që mund të jenë Ditro Agulli, në përgjithësi për autorët e tjerë mendoj ka vështirësi të mëdha, ja hapsinash mirëfillim me fjalë për t'i dhënë mundësinë për të njohur me publikun e gjan. Kush është vështirësia në këtë rast? Është fakti që është një emër i panjohur apo sepse njerëzit gjithsesi nuk të besonin te këta emra për literaturën që do sillin në treg? Un mendoj më shumë se është çështje, un kam edhe aspektin, faleminderit Zotit, kam edhe aspektin që jam merrem edhe me marketing. Kështu që pak a shumë e njoh edhe botën se si funksionon nga ana e sponsorizimeve, nga ana e njohjes së këtyre gjërave. Un shoh për shembull ka periudhën e fundit s'ka nevojë për të bërë emra punë të tjera, por ka libra që ndoshta kanë vlera shumë relative, por që kanë një marketing, një publicitet, një reklamë me fjalë në si në shtyp, si në televizion e tjera të papa me fjalë për një libër që është modest. Kurse kur ka libra të ri, edhe në këtë rast nuk po futem fare unë vallë me fjalë, sepse unë si të shoh jam akoma, unë e quaj veten akoma te sh-ja e fjalës shkrimtare, kështu që nuk e kena plotësuar akoma, atë unë mendoj që të paktën duhen 2-3 libra edhe që kanë vlera që ndahen nga njerëzit që konsiderohen shkrimtar, por aty vështirësia që unë shoh me fjalë më e madhe në këtë rast është fakti që një mungesë totale besimit, me fjalë shkojnë vetëm tek e sigurta. Prandaj thash kjo pjesa e marketingut. Marr nuk ndoshta ka të bëjë dhe ekonomia se njerëzit shkojnë drejt e sigurta. Po, ka të bëjë patjetër ekonomia. Por në atë rast unë jam gjithmonë i mua pëlqen shumë me përdor këtë fjalën e përdori sepse unë jam i apasionuar, për shembull, unë shkoj në rregullisht te teatri opera ose baletit kur kam mundësinë me pa fash faqe dhe mund të tjerë. Edhe mungojnë ato që quhen filantropët, me fjalë njerëz që duan artin, edhe jo se s'bën me fjalë do të investojnë të arti për me pas një kthim ekonomik, që e bëjnë edhe thjesht për pasionin me fjalë.
fjalë për artin. Në këtë rast jemi të folë për librin, po mund të flasim për muzikën, mund të flasim për shumë gjëra. Meqense lam pas panajirin, për juve si ju duk panajiri? Meqense vetë tashmë jeni konkurrent në treg. Përveç së gjitha botimeve, botimeve, përkthimeve nga jashtë. Atëherë, un panajiri më pëlqen shumë si ide, më thjesht sepse është një mundësi për më dhënë një vitrinë librit. Kështu që për mua madje një panajir është pak në vit. Ndoshta do të ishte më mirë që panieri të bëhet një diçka edhe ndamë 2 herë në vit. Ndoshta edhe pa pas nevojë për struktura gjigante siç është te Pallati i Kongresit, por që të ishte një, si thosh, një lajmërim, një fush, një treg permanent i vazhdueshëm i risive që mund të prezantohen në fushën e letërsisë. Do të ishte një gjë shumë interesante sepse normalisht për sa i përket më në librarive, libraria është normale që në fund fundit ka qëllimin për më bën atë ndërthojse atë xhiron ditore, kështu që është masë normale që ata mandej të shkojnë të marrin patjetër libra që shiten. Unë isha herën e fundit edhe miqtë e mi të Libreria Albania, për shembull tash si po shkon libri, edhe më thanë kështu kështu po shkon te libri, ndërkohë tha ka ardha libri i Dan Brownit, edhe shisim, edhe shisim tha 15 kopje, 20 kopje në ditë, kështu që nga Epic Mami unë jam krejtësisht dakord se është normale, kështu që ato nuk mundën mua marr me fjalë me si thosh me një ekspozim të tillë. Kurse po më bë thash një si punë e panajirit, paktën u bë 2 herë në vit, edhe më bë me fjalë ambientet ndryshme, me tërheq njerëzit, me josh njerëzit, do të ishte gjën shumë e bukur, edhe pse kjo pjesa e si e jo ekonomike, po e apasionimit ndaj librit, si të thosh është problem në përgjithësi në botë, sepse nuk jam për jetynë që marr kamzhikun edhe filloj me fjalë jo, jam shqiptar, këtu nuk funksionon, këtu nuk bëhet, këtu nuk ecet etj etj. Kjo është një problem i përgjithshëm, sepse në Itali që ishe shumë pak veta janë të apasionuar mas librave. Rënja e leximit të gazetave në përgjithësi është shumë e madhe. Kështu që domethënë që njerëzit lexojnë pak, kështu që është normale që nëse rrin të paktën ty i tërheq, është më normale që i afrojnë drejt një artikulli që është prapë reziston prej. Mund të themi që njerëzit lexojnë më pak sepse edhe ka botime që janë relativisht të dobta krahasuar me të tjerat. Tash ti flasësh për Dan Brownin, është Dan Browni. Unë gjithsesi kam filluar ta lexoj një pjesë të tij, pa kam lënë deri diku sepse ndoshta ndonjëherë, domethënë, ndonjëherë shtet e emrit, po ndonjëherë pa emri shkruar nga librat e parë, ndonjëherë pastaj bën gjëra edhe për inerci. Ja, përveç meriteve se ne nuk as më pëlqen fare me hynë me folë ky autor është i mirë apo ky autor është i keq. Ideja është me që po flitëshë për Dan Brownin, diskutohet që tashmë ajo është një emri ti është Mark, Michel Dan Browni, pa, me për mendimin tëm Dan Browni sot edhe shumë modestisht me i qu librin tëm me fjala ime e botu me emrin e ti, normalisht me fjalë bëhet nami, kështu që është masë normale sepse është me fjalë ka kriju një besim të tillë në lexuesi dhe si po thëshë ti me drejtë me fjalë nuk e ka fituar në fush me fjalat medaljat merit, kështu që është e pa diskutueshëm. Kurse për sa i përket pjesës të apasionimit ndaj librave, këtyre kësaj pjese më kanë tash mirë fillet promocionale që njerëzit të lidhen me librin, problemi është i njerëzit, unë mendoj që e më shumë libri prapë është fantastik sepse reziston gjithë elektronikës që ne kena, por të tjera prapë me fjalë libri mëtet me një pasion. Era e librit. Hym aty diskutimit, po nuk po i hym fare se ne un kam përshtypën kur fillojmë njëherë të kemi gjithë karta kredite që blejmë online, pastaj ndoshta do të arrim të librat që mund të blini online, por nuk besoj se gjithmonë do të mbetemi te letra. Librimi është online, janë dy websajte që janë shqiptare, që janë botime shqip.com edhe tjetri. Po nëse pa, domethënë është online. Po, është online, po. Në mënyrë të tillë që kushdo edhe shqiptari që ndodhet në Kanada mund ta blejë papër. Si libri është libër, edhe ky është kështu. Me faqe të bëra nga letra. Alban, mbetemi këto minutat e fundit tek libri juaj që është 10 ditë. Pikërisht, ju keni dëshirë të jepni sqarime shumë pyetjeve, sidomos që të kanë të bëjnë me marrëdhënien ndërnjerëzore, pra njëri-njeri, fatit e njerëzit, si ndryshojnë si thurën dhe ndërthurën, si bashkohen dhe ndahen ato, si e shumë pyetje të tjera, të cilat është vështirë faktikisht të jepet një përgjigje, sepse ndoshta secili duke u nisur nga eksperiencat e veta mund të krijojë dhe ta luftojë. Gjithsesi, për juve si vin në këtë libër këto fatet e njerëzit? Atëherë, një mikesha jonë përbashkët më ka thënë që me fjalë libri është shumë i gjan, me fjalë edhe mundohet me fjalë me trajtu temën në mënyrë sa më të thjeshtë. Unë jam mundu pas pretendimin që të zgjidhi dhe të interpretoj ato që janë ndjenjat edhe njësitë e njerëzve që janë një gjan shumë e vështirë për të interpretuar. Dhe mundu në libër të fus sidomos me fjalë ka një linjë kryesore, një fill
të kuq me fjalë, që nga është nga fillimi deri në fund, që është ai i ndryshimit ndërmjet fjalës duhet edhe dua. Ne njëhet shpeshherë bëjmë gjën që duhet, dhe ja gjën që duam. Atëherë në çdo gjë, çdo ditë e këtyre 10 ditëve që ne flasim gjithmonë te libri, është pikërisht kjo. Dhe gjëja që mua më jep shumë kënaqësi është fakti që secili prej nesh kush ditën e parë, kush ditën e 10 e gjën veten. Kush është dakord me zgjedhjen në fillim, kush është dakord me zgjedhjen në fund, kush është dakord me konfliktin, kush është dakord me të mirën, me fjalë është gjë shumë interesante fakti që në fund pastaj ati lexuesit i ka arrit prapse për me fjalë mesazhi. Dhe unë gjërat më të bukura natyrisht më vijnë prej personave të panjoftën, sepse ndryshe është kur e lexon një person çfarë themun i njoftun, që prapse prap të njeh edhe ty, edhe në një farë mënyrë ka atë si thosh kriterin e vlerësimit të leximit të një libri të një shokut apo të një personi familjar. Ndryshe është persona të huaj që i thojnë për shembull të tipit më erdhi një mesazh para pak ditësh, thotë jam duke lexuar librin, po s'mund të rri pa komentu. Ishte që shumë interesante e gjej fletën me fjalë të protagonistëve të historisë të tjera. Vetë duhet dhe duam shqiptarët përgjithësisht çfarë bëjnë ato që duhet apo të që duan. Shqiptarët për mendimin tim po në përgjithësi në botë, po ne po flasim për shqiptarët, po ne bëjmë gjën që duhet. Kurse un jam i bindur që nëse fillon përqindja dhe rritet pak nga pjesa aty në që duam, do të ishte më vërtet fantastike. Kam përshtypjen se në botë bëjnë ato që duan, jo ato që duhet. Kam përshtypjen. Do bëjnë ashtu si e ndjen dhe ashtu si i vjen. Edhe nëse ka bojnë, nuk ka problem. Kurse neve jemi pak strikt për shkak ndoshta të shoqërisë. Po, sepse ne kena kritere të tjera vlerësimit. Ne jena në Shqipëri nga kjo pikpamje, si të qoftë jetojmë shumë akoma edhe me atë, me dukjen, me pjesën e fjalë që shifet nga të tjerët. Kurse normalisht me sa kam vërejtur në fjalë në vende të tjera, e vujnë më pak këtë pjesë. Në kuptimin që aty nuk i intereson, bëjmë si shembull banal fare, nuk i intereson që të jenë të veshur me kollare mes, kurse me fjalë këtu është status simbol edhe një gjë tjetër me fjalë do të tregosh tjerëve që jam X-i çfarë themi makina është e njëjta gjë me fjalë tani me pas një makinë mesatar jo do ta kena më të madhen dhe më të shndërritshme në mënyrë tjetër që të më shohin kur kaloj rrugës, kjo është ideja. Unë mendoj pra po pranë thashë sepse duhet, kurse faktikisht nëse po ngjan që don, që ti je komod me jetën tënde dhe sidomos je komod me ndërgjegjen tënde dhe me sjelljen tënde, unë mendoj që nuk ka nevojë mëse ndaj për këtë pjesë e dukjes. Sa personazhe janë në libër? Atëherë, në libër personazhet kryesor janë dy. Janë natyrisht Endri dhe Flora, që janë protagonistët e librit. Përveç tyre mendoj ka personazhe që si thosh janë në orbitën e tyre, që ka shokët e ngushtë të njënit apo të tjetrit, që secili ka mendoj pjesën e tyre pikërisht me fjalë që ndihmojnë në ndërtimin e situatave mes tyre, ndihmojnë pikërisht këto. Ka shumë personazhe, për shembull, to kur pyet se më intereson shumë ndaj ta di kush është këtu në personazhe të tjera që i pëlqen në tjetër, sepse unë për vetë kam një që nuk do ta them këtu, po e kam një me 3 minutat e fundit besoj. Shumë, sepse është shumë i ndërlikuar si personazh, edhe është e bukur me fjalë kur thonë ishte filani apo filani që ka përveç tash protagoniste, se ato si kujtohet që marrin skenën kryesore në libër. Mund të zbulojmë ndonjë ngjarje të afërt pra pikërisht çfarë ndodh midis protagonistëve? Atëherë, historia në përgjithësi është nëse do na më thon me këta kanonet me standarde normale, më fjalë është një histori dashnjet. E thash këndrançëm. Se del. Atëherë është një histori dashnjet e ndërthurur mbrëmë këtyre 10 ditëve, në të cilën personazhet kapen, lihen e tjera. Më fjalë kjo është kështu e thanon thjesht. Nga ana më ndërlikuar unë do thoshë që ngjelet gjithmonë lufta sidomos e mrendshme e tyre, më fjalë mrenda vetes, pavarësisht që kanë personazhe që janë të lidhur me një tjetrin. Po ne të fol për personazhe që luftojnë brenda vetes për me bë zgjedhjen e tyre mes duhet dhe duhet. Natyrisht në fjalë protagonistët kanë historinë e tyre dhe do të arrijnë një pikë që është në fund librit që do të marrin vendimin përfundimtar mes duhet dhe duhet. Që duhet lexuar për gjithë ata që kanë dëshirë, është libri 10 ditë nga Alban Pici. Alban, para se të shkojmë tek sepse ky është libër që normalisht do bë pak kohë në treg, është i vitit 2013, gjithsesi. Minuta e fundit. Shkurtimisht për librin e ri, për 30 sekonda. Për librin e ri, unë mund të thua dhe duhet apo tira histori?
Jo, kësaj radhe nuk është me duhet dhe duhet, kësaj radhe të kam, jam mundu të punoj në mënyrë klasike, në kuptimin që në librin e parë ka flitet për teknologjin, flitet për celularin, flitet për Facebookun, ka ma pak dialogje, dhe libri dytë ka ma shumë dialogje, edhe fare teknologji, mi fjallë, çdo që është personale, është kërësisht mi fjallë, e kam eliminu, e kam pa si një libër, si kur është shkru librin vitin 60. Dhe jemi kontakt atyre kur libri të dalë, faleminderit Alban, faleminderit Kozeta dhe Rezi, po këmë se dëgjova pak. I qik. Qik fare. I qik, nërtiri qik, i qik, vetëm i fije, si do shkodrand, i fije marë. Erik Fia. Faleminderit. Po pra, mos ik, mos ik. Ha, jo, se po ik, un thjesht do ta shijoj pak. Edhe ne. Se më tha Kozeta që ishte shumë e bukur. Ja, një moment. Nertili. Nertili e ka qarë, se gjithmonë. Shot in the dark. Lost in space, where do I start? The past and the chase. You hunted me down like a wolf, a predator. I felt like a deer in love lights. Shansi besit të deshit tos. Shtypim botonin off. Mbase mund të duke dëgjuar në radio, ndërkohë po ne duhet kalojmë në publicitet. Kthehemi pas pak. Studio Bashk në të bëjmë një llogaritë të thjeshtë në 49 minutat e fundit të programit për ditën e sotme. Fillimin e pjesës së tretë. Të bëjmë llogaritë. Terza parte. Ha. I sekond. Ç'është kjo muzikë? Ç'është kjo muzikë? E bukur. Pritesh. E di, se më erdhën dje nga YouTube-i te Facebook-u personal. Ma jep dorën për unas, ku me çave ta dhun, ku me i vendos tjerat. I kam bush plot. I ke një dy gishta bosh. Ata janë gishtat e të fortëve. Aha. Fort. Po si ngatrojnë gjërat. Opa. Ma jep dorën për unaz. Kështu e ka nisur edhe Nertiri diku nga pulti i transmetimit të radios për të përshëndetur të gjithë dëgjuesit që na ndjekin, shikuesit, po edhe për t'ju uruar mirëseardhjen të ftuarit tonë në studio, Arjan Korkajt, autori të këngës që po dëgjojmë në studio, po edhe që të flasim bashkë në thuajse 20 minuta në këtë transmetim direkt. Arjan, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëseu gjeta. Mirëseardhje. Prap, mbas sa kohë është bashkë? A 2 vjet. Ne jemi bashkë, mbas sa kohë është me dy kozë? Ske, ske faj Arjan, ske faj. Era bashkë jemi rreth sa ndruar. Ju falenderoj që më ftuat në mëngjes, falenderojmë njerëzit që na shikojnë, nuk e diskutoj, sa mos dihni vezët, kujdesni. Ndrojmë temë. Shi, Jani, tak, direkt. Po dëgjoj, varet. 2 vjet, duhet këtë kaluar 2 vjet. Ju që keni kaq eksperiencë, atë eksperiencë na kaluat të gjithë neve, ta ashtu quajturit këngëtar, të gjithë talenta. Po pse thua të ashtu quajturit, ta ashtu quajturit këngëtar talenta? Në radhë parë jemi emit të vetë quajturit. Mhm. Pastaj shkojmë që na quajnë të tjerët, kështu që po shkojmë. Dhe me radhë. Çdo më thon të vetë quajtur Arjan, do më thon tani ti bën një punë. Nuk të quajnë popullin, quajnë veten. Është shumë e thjeshtë. Mhm. Ka nga këta, ka nga ta, ka nga gjitha. Kemi nga gjitha, do më thon sallata është bërë. Kështu që ti zgjedh dhe merr. E kuptova. Kur thon çfarë do të porosisni? Kemi nga kjo, kemi nga jo, kemi nga gjithçka, po jo. Shpeshherë muzika është një treg shumë i lirë, nuk ka një entregullator siç mund të ketë ku diun energjia elektrike, uji, shërbime të tjera që ofrohen. Muzika është një treg krejtësisht i lirë në Shqipëri, kushdo mund të bëjë gjithçka. Puna është si të mbijetosh dhe si të dalësh mbi ujë. Çfarë bën ti Arjan për të dalë mbi ujë?
Shikyr Zotit, besoj se jam në një sipërfaqe që shikohem. Nuk do them që jam unë ai që jam mbi ujë apo diçka. Ka dhe shumë e shumë të tjerë talenta të tillë në Shqipëri që janë vërtet që edhe janë të, edhe të vjetrit, po edhe të rinj. Ka vërtet, po janë shumë të pakët dhe duhet të jenë të pakët se në një farë mënyrë nuk mund të bësh çdo familje sot po nxjerr një këngëtar apo një gazetar apo një paroker apo një më kupton nga gjithë anët çdo familje do të nxjerrë. Si mund të bëhet kjo gjë? Nuk mund të jenë gjithë prirë dhe të lindur apo jo? Po mirë, a përkon sepse gjithmonë është diskutimi, a përkon vlera me shitjet? Po patjetër se po nuk patë vlerë, nuk shet. Po fatkeqësisht ka ardhur kjo kohë që nxirr këmbët jashtë dhe shet gjithçka. Të gjithë burrat thon kështu. Gjithë natën e keni me ato gocat e bukura që shesin sepse të gjithë meshkujt thon këtë gjë. Tani ka ardhur koha që po të nxirrësh këmbët e bukura e bën muzikë dhe po çka keni me gocat? Të them unë, që kam për gocat edhe bën mirë që e ka këtë temë, se na shikoni dhe ju të harrojmë një çik nga problemet e përditshme. Nuk kam gjë me gocat, se pa femra ne s'do ekzistonin, dhe s'do këndoj edhe unë të paktën që i këndoj vetëm dashurisë. Këtë e kam deklaruar si dhe këtu herën tjetër, larg nga politika, larg nga këto atë dhe u ima, po nuk e di çfarë. Nuk diskutohet që po mos jetë femra, ne kemi vdekur, kot që ekzistojmë. Ne nuk kemi lindur njëherë, po mos jetë femra, ne as nuk lindim dot. Por është një gjë tjetër. Është ndryshe tashi, siç doli vërtet më pëlqeu Nora Estrefi, që doli partia në këngën magjike, pati atë veshje që pati, ku do shkonte syri? Do shkonte te unë, që më del barku jashtë? Më thonë çka kjo se s'jam dobësuar apo do shkoj syri? Ti bëj çik palestër tash edhe ti. Tjetër pa kaluar ke palestër, kjo do shikosh një herë, pa kaluar ke palestër. Jo, ke thënë shumë bukur. Po tani muzika, se në konceptin tim muzika është për të dëgjuar në fakt. Për të parë, për mua personalisht. O, çik performanse do. Tani, ti thua të shkoj syri, po problemi është kush shkon veshin mor Arian, jo syri, syri të shkoj ku doj. Më zemra ime, për mua si Arian shkon veshin. Për ti është shkon syri. Ajo që thash në emër, se s'kam probleme të, i ka të dyja dhe bravo i qoftë. Më kupton, do të thënë mora si shembull Norën. Është poni, po ta marrësh shumë serioze Kurdela apo Mariola, më flas edhe për labrit e mi, ju përshëndes Koce. Po fola për njerëz të mi, por do flas për flonjatët. Janë serioze, kanë edhe zërin. Këto janë të rralla. Si të ja bëjmë tash? S'mund ti marrësh gjithë, domethënë, hajde çfarë del edhe mirë që këndojnë, po po su tunda e tjetra, po s'ja bëj çik kështu se bëj as do të i ka dëm se do ngaj kuptoni. Tash a futet kjo te konkurenca pa ndërshme se ju konkurrojnë me ato që s'keni ju? Perëndi, shikoni gazetarët kanë skan helmin e katë, domethënë me tëmbëlsi po tak e. Gjithë themash, besoj se mirë bën që ekzistojnë, se po mos të ekzistojnë dhe ata nuk do ketë plotësim programesh. Kështu që juve që bëni muzikë popullore keni një avantazh më të madh. Cili është avantazhi? Në gjykimin tim gjithmonë. Është avantazhi sepse ju të paktën mund të krijoni një raport drejt për drejt me njerëzit në live, në martesa, në fejesa, në ditëlindje, në sepse edhe muzikantët e rockut ose të bluesit bëjnë live dhe kanë kontakt drejt për drejt për bare, por në dasma nuk shkojnë dot. Kozimu, ata janë kozi dëgjojmë. Kozi mund thash po shumë se me konfidenca patjetër. Jo, e thash në sigurisht më ande nga që nga ngatrohet edhe në herë jua, se doli dhe këngëre që bëri poni me Artiolën për qafoj të dyja, domethënë flasë shqip, edhe kanë të drejtë nga një anë, ka një anë tjetër, okay, ata që jetojnë jashtë. Nëse që të futemi në temën tonë, blues, muzika e tyre apo rock apo diçka të tyre, ata nuk krahasohen në mënyrën tonë popullore. Ata janë thjesht dalin në një skenë, siç kanë bërë unë deri sot, domethënë del në festival apo në një koncert dhe hikën. Domethënë kanë publikun të garantuar, kanë repetojnë atyre deri aty, kurse kur del në dasma dhe gjëra hashkulla të tjera. Je çdo gjë tjetri thot ka pirë fjala bie. Edhe të fshlem, domethënë, kupton ti? Bëj këtë këngë re, po kështu kur thon këtë. Pra vështirësia e kontaktit dhe përballjes së drejtë për drejtë mbetet. Ka të bëj shumë çfarë emri do të lësh dhe çfarë emri përdor dhe me ata që ti bie dakord, çfarë kushtesh i vë 2-3 kushte që këto janë. S'doni po t'jeni mirë mirë pafsh. A që në fillim, e kuptoj. Po se nuk mund të të flasi çdo njeri, Kozeta, dhe kjo zemra ime, edhe ti vllajmë. Rezart. Rezi, nuk mund të vi çdo njeri si puna Arianit, pa të keq, jo, të flasim shumë hapur, shumë lishëm, e të thotë ty tash të bëj komand ty tash në emisionin tënd, ti po del shpirti për këtë emision të dyve, që të ta mbani, domethënë. Mos e zgjohemi në pesë mëngjesit, prandaj. Po kupton se si po e them, domethënë s'mund të vi Ariani, është gjë tjetër që kaloj mirë, jemi të lishëm. Po këtu e kam. Po është mënyra si e kisë. E janë rregull e ke, dëgjoj sigurisht. Po fikse. Edhe nuk, domethënë, juve ju del shpirti, po dhe mua ashtu.
nuk mund të lë dhe unë çdo njeri të vit më ndroj rrugën time. Megjithatë, ajo është një mënyrë që ti mund t'japësh një OCD, ti mund t'japësh një dhe të shkosh nëpërmjet tyre edhe tek njerëz të tjerë. E dëgjon në makinë, dëgjon në ku diun diku tjetër. Megjithatë kjo shitja CD-ve me çështje online, jo, kur them ka vdekur, nuk po them të blesh CD. Unë kam fjalën të shpërndarja, re zota, domethënë punën tënde. Ta marrin sa më shumë njerëz për lekë me CD. Bëj CD dhe ta blinim, po flas vite përpara. Sot për shembull ka lind gjë aty se për çdo gjë fillojnë i gjen mënyrën dhe bëjnë mirë, se ndryshe nuk mund të qëndrojnë. Për shembull CD-u nuk shitet më. Para se son të nxjerr tash në dhjetor CD-u në tre timin me 10 këngë, por është muhabeti nga Elrodi, po është muhabeti që nuk po ecën më CD-u, çdo gjë në internet. Sot është ajo që është për hapur arkiva Shqip për shembull. Ëh. Është janë fut gjithë aty, jemi fut gjithë aty me klikimet, me lekët, me këto. Është tjetër çfarë marrin bashkë. Janë të dëgjova se arkiva Shqip është mbyllur apo alarmi i rre. Hap ishte 2 ditë, nuk e di çfarë problemi kishin me Mumajesi me Florin. Nuk e di, ato janë problemet e tyre, por thjesht di që u hap prapë. Edhe unë atje kam këngët, jam shumë i kënaqur për vetë, të flas shumë të drejtën, janë shumë shumë. Se merrni lekët nga online? Po do marrësh lek nga klikimet, po patjetër. Është sigurt paktën pse kam pasur përshtypjen që smerret asnjë lek. Unë s'kam marrë akoma, po thonë. Teorikisht të paktën. Teorikisht merren, teorikisht merren, puna është e praktiku. Megjithatë, kur flitet për muzikën, sigurisht një njerëz që e ka profesion, patjetër që do shikojë edhe raportin financiar, se ndryshe pse u ta bëj. Nuk është se njerëzit bëjnë 7 punë të tjera dhe muzikën e bëjnë për pasion, sigurisht nëpërmjet sa jetojnë ata që e kanë profesion. Por vërtet shumë vështirë. A mund të bëhet një lloj kompromisi? A bëjnë artistët e muzikës, qoftë ato të muzikës popullore, sepse ato po flasim, a bëjnë kompromis për hir të financave? Do të them, bëjnë ca këngë që edhe vet nuk i pëlqejnë, edhe vet nuk i fërshëllojnë kur shkojnë në shtëpi. Besoj se po. Po, ama do duhet që ti bëjnë. Besoj se po, nga që jam tipi që njerëzit tashmë që më njohin kaq vite, nuk jam tipi që tjera do them për shembull kur shkoj ke Erezi, do thonë se sigurisht ke një emision tjetër do them ke Kozeta, më kupton? Është më së vërtet se njerëzit e kanë bërë këtë gjë, nuk diskutohet. E kanë bërë, vazhdojnë ta bëjnë punën e tyre, drejtë e tyre do bëjnë çfarë don, janë të mirëpritur nga ana ime për çdo gjë. Thjesht të mundohen të këndojnë, jo të bëjnë zhurmë dhe mos të, domethënë shikon një ikon, një diçka në ekran, ai trupi që dolën, më thonë se shikon diçka në trup, por nuk dëgjon ndrykën. Është ndryshe apo ato që filluan me tallava, se filluan nga 10 vjet vetë, 10 vjet vetëm me tallava. Çfarë është tallava? Kush e di çfarë është një? Unë e di, po nuk është kështu bëjmë ne. E kemi shpjeguar një herë, shkencërisht çfarë është tallava. Po, tallava është një muzikë e caktuar, teksti së cilës ndryshon po një tavi melodike në varësi të e sollëm nga Roma. Se s'kishim këtu, na mungonte këtu, e sollëm nga Roma, s'kishim që bënim, e sollëm këtu. Jo, jo nga Roma, jo, se po kishte ardhur nga Roma, do ishte tjetër gjë. Nga Roma nuk erdhi. Nga Roma, më fal, nga Roma, më fal. Ke të drejtë se është mëjes, po. Nga Roma. Ata ishin nga Roma, se çdo gjë që vjen nga Roma, përderisa që rrugët e botës të çojnë një herë në Rom, nuk është e keq që të vinë ngande, po s'ka ardhur nga atje. Po është më nga Romunët tash nuk mund të sjellësh, ose drejtë tyre, le të sill diçka, merre nga turku. Që bëjnë edhe amanen, që stilin amanes ata që këndojnë, për shumë Ibrahim Tatlas, të vënë në mendime, të vë të... Kurse këta nuk ja bëjnë as aman, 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 më thënë e fillon e tjetra kur ja bëjnë këshumë falin jesit, ta, e luane, që këshu, më thënë e shikon një andej, shikon një e këtej, jo se po e ndjen vetë, po kush po e shikon atë që po kërcen ajo, më thënë sa të bukër e ka, e kupton? Hej, po... Per andi, onë në, pëse së më bërë e femra, dërbar, do kësha hetë se më në para. Ja është i mësur që këngëtarët janë edhe të pasur, gëgjat pasur nga ana. Nërkohë në Shqipëri i shohim pak më pak. Ky është një sekret tjetër që unë vërtet u bë shumë kohë që ta kuptoja. Do të thuash që derisa janë treg i shikon këto gjëra, është vërtet shumë vështirë. Ju flas shumë sinqerisht pse kur jashtë shkojnë në buzuk apo kudo tjetër, është e garantuar që ti do marrë shishen, nuk kam më fal, apo do marrë një gotë birë, apo do marrë një diçka, nuk ke punë aty. Po ulen tavolin, je detyruar të marrë shishen. E di që në fillim këtë, edhe shisha bën për shumë 100 euro. Në ato 100 euro, janë 10 tavolina, po, a i ka paguar orkestrën, pranda këtu nuk ka orkestrë, ka vetëm me një tastierë dhe, dhe me thënë, në byti tjerët. Pse, në gjezi jallë që u bë, që të djej ty kohën, të djosh me njerëzit, të këndoj me njerëzit, ti nuk e që për shumë që kosh në diçka, në i buzuk të themi këtu, apo diçka live, e heqin buzuk, në diçka live. Po, e kuptoj, që ti të jesh protagonistë. Bute rapi more në onë mashkullo, nuk edhe ti qeftë, ta këndosh një atë referin me mua.
Në thonjza kjo. Po, po, po. Jo, më kish në thonjza, drejt për drejt, tamam. Kur je kja ajo, ai ka kohën e vet, nuk je i detyruar ti ta ndjekësh. Jo zotri, do ndjekësh ti mua. Ti paguash nga unë, për mua vjen njerëzit në thonjza, nuk e kanë për Arianin, për çdo këngëtar. Po, po, e kuptoj, sigurisht edhe një grup i madh me shumë instrumentistë identifikohet me ai që këndon. Atëherë çfarë bëhet? Ngel që nuk ka anë financiare dhe lokalet nuk kanë faj nga një anë, se nuk e detyrojnë dot se kjo është gjendja këtu. Jo zotri, bëj, një herë në javë hapë, mos e hap për natë, a më kupton? Një herë në javë, po një herë në javë ti të shesësh, domethënë. E po qeraja është e përmuajshme, nuk është e përditshme. Më kupton, edhe natë një natë po të dish ta menaxhosh dhe po të bësh atë program që duhet të paguhet dhe qeraja. Si e paguajnë? Sigurisht që s'din gjithë ta menaxhojnë, se pastaj çfarë do ndodh? Unë besoj se nuk është ne kur hapim diçka një lokal apo diçka duam lekun si të hecim të bëjmë emrin avash avash, po që kur tjetë emri, për shembull do iki ke Kozeta apo do iki ke Rezart, më kupton, do ju vuani për këtë emision, mezi e bëni, mezi e ndërtoni, që t'jeni këta që jeni, që t'ju shikojë tjetër për ditë, apo kam gabim. Pra, nuk shikojnë kështu, po e duan, sot e hapëm, sot duan milionat në xhep, nuk bëhet. Ndërkohë flasim pak për bashkëpunëtorët dhe për muzikën tënde, Arian. Për shkruesit e teksteve, për ndikimin nga muzika popullore tradicionale, për orkestracionet, për bashkëpunëtorët, a janë ato gjithmonë të njëjtit apo ndryshojnë? Ndoshta kjo është një gjë e mirë sepse mund mos përsërisësh veten. Këto detaje të vogla të punës tande. Është shumë e bukur kjo që the dhe të falenderoj këtë që e nisë kështu se nuk do flasim vetëm si do tundem unë, më kupton? Bashkëpunëtorët e mi kanë qenë deri tashti 2. Një i tretë që lindi, që do jetë titulli si diut, për shembull, kjo dali albumit, më fal, kjo dali e Floriri i vogël. Kemi kohë mbaj si surprizë se s'dua ta publikoj këngën pa u bërë videoklip. Në këtë tren është Klodian Qafoku. Do flasim për Klodin pastaj. Tekstin ma bëri Poni dhe i falenderoj pa mas të dyve. Dalim te këta që kanë bërë më përpara. Kam bërë këngën këtu në Shqipëri flasi që bashkunova. Kam bashkunuar si tekst shkrues deri më sot me Jorgo Papingjin dhe falenderoj Jorgon pa mas. Dajo. Përshëndes. Dajo, do mbajmë pak këtu Dajo një sekond sa ka një telefon. Alo? Nga Greqia. Alo? Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Plas nga Greqia, nga Nisu. Doja ta përshëndes ja të këngëtarin Arian Korkaj, signomi, ati, më fali, ja ti kam shumë emocion. Është i shkëlqyer. Meri çik frym avash avash, qetëso. Të faleminderit që more, po nga Ishulli, nga Çishulli them, fal? Nga Naksoni. Naksoni. Ora. Nga Nakso, po. Jam nga Vlora. Ju që kede jona dërbar. Heu. Kudo që jemi dhe është i veçantë, ai këngëtar është i veçantë. Faleminderit shumë, emocionet vu emocionet, po s'ka gjumi si ne nuk ju shohim. Ju falenderoj. Nga Nakso, mos e mos bëni det shumë na mbytesh moj, aman tash që të gjetëm të siguruam si kliente, aman. Faleminderit. Çfarë më tret paqja në jetë. Miru pafshi, miru dëgjofshi. Falenderojmë vajzën pa mas, nuk e diskutoj. Dëgjoj shumë bukurëzëri jot aty, ha. Po po. Është më mirë, prandaj majmë edhe ne. Duhet këtë njëri u një lloj kontroli mbi veten e vet, se fillon një vetja e shefë për faktë. Elam dhe Kjorgo. Elam dhe Kjorgo. Më pati dhuruar atëre tekstin Vajme dhe të ditë zi. Një këngë që për mua u dëgjua të pakën, me sa di unë, u dëgjua shumë në Shqipëri. Dhe muzika e Sokol Marsit. Me Sokolin kam punuar, do më thënë, kaluam nga Jorgo, vazhdoj me Sokolin, se gjithë t'i theme radhë, shpet e shpet, 2-3 fjalë, Sokoli është vërtet i veçantë, vërtet mik i mirë dhe shok i mirë. Edhe falenderoj pa mas, Koli nuk e dinë në shikon vla. Për qafoj, ty dhe Teo, në mos më harrosh Teo. Por ne blonjat e kemi dirë, bas kemi që bëndë, po, nuk ndryshojmë. Atere do me thonë të marun fustanin të në të avesht, ashtë nuk e bëjdo, të lërën. Jo, mos të aveshë fustanin tim se me me zore kemi. Se do bëndë dhe qakadër. Pa tjetër. Edhe... E falenderoj pa masëm ka dhënë dhe këngë shumë të mira, por edhe ata din shumë mirë që ku japin ose ku shkojnë këto këngë. Se këtë do e thoja, ne po flasim tani për emra që kanë jetuar në dy sisteme, kanë bërë muzikë në dy sisteme, si në para viteve 90, si pas viteve 90, apo jo? Pa tjetër, është dhe Gentz Malaj, nga Fieri, që kanë bërë dhe këngën Më ka rënë në pjesë Belaja. Këngë është kjo? Më ka rënë në pjesë Belaja, kjo është filozofi jete, nga më gjezi dhe në darkë, nga darkë dhe në pjesë. Malaj, e dhjo në, Gentzi. Vërtet i falenderoj këta njerëz dhe i tashti nuk e diskutoj se kanë qenë dhe pranimet e mia që unë kam dashtë bashkëpunoj me këta njerëz. Po mos të doja nuk do isha. Do doja dhe shumë dhe të mfalësh para se thuash, përveç se Klodin që fillova dhe diçka Klodi vërtet më ka lënë vurja të vulën e vetë unë, që nuk e prisja se s'kisha punuar një herë me Klodin, është dhe nderës diskutoj të punosh me Adin, Adhilën.
Me Ed Balilin, do me thënë, ka dhe emra tjerë, parësi se nuk në vim për momentit dhe mos ingeli hatrit të tjerëve, ka dhe emra tjerë që unë i kam dhe miq, por edhe janë vërtet Fortuna Albani, për shumë, ka emra shumë të mirë, në Shqipëri që din të punojnë. Për të vazhduar tek ideja që nisi Kozeta, a duhet bashkëpunosh me njerëz ndryshëm që mos të përsërisësh vetë veten? Besoj se po, se... Kushdo e ka një stil të veçantë, por që... Çdo njëri ka të, për shembull, ti apo Kozeta tashti, ti të drejtojmë në mënyrë shoqërore, okay. Tashmë dihet pak a shumë mentaliteti apo ata që të kanë punësuar, apo ata që më punsojnë mua apo diçka tjetër, din pak a shumë ku arrin ti, ku arri unë. Pse mos provojmë edhe një herë Kozetën? Pse mos provojmë edhe një herë Arianin? Më kupton, nuk, mund dali një ide, mund dali një gjë atje ku se pret. Prandaj ishte edhe ky ndryshim që vajta ke te qafoku këtë radhë te Klodiani. Edhe aty siç ishim në studio që po bisedonim, thash kam menduar të bëj një këngë tash. Nga që këtë klip tash i të fundit që po bëhet, po mas sponsorizojnë është surprizë, domethënë kur të dalë do e themi. Mfal, edhe ngeli tema kështu, edhe siç vjen Poni, koca jon, koca i themi në gocave. Koca. E thash o Poni, më duhet një tekst tash. Ku do e gjej? Theu ka derbar. Theu ka derbar, po mos i bëjmë njëri tjetër që e mblonjatër tha. Thash, mos u talltësh. Po ta bëj motra, tha, çke? Edhe më bëri tekstin. Dhe teksti quhet, domethënë titulli quhet Floriri i vogël. Ol Floriri i vogël thot mbyllur në kuti. Nuk e zgjasim më tej se kur dal kënga. Ka surprizë. Arian, jemi në minutat e fundit të kësaj interviste, kështu që lutem shumë. Po. Diçka të vogël, pritet të vinë një album në fund të dhjetorit apo jo, a do ketë një promovim, cilat janë mënyrat se si do ta marketosh këtë, me videoklipe, me koncerte, me Po koncerte patjetër, se mos patëm koncerte atëre, po është vërtet shumë vështirë dhe për ne këngëtarët, se e kapëm temën çfarë dhe u larguam, fajish jemi. Gjithsesi është shumë vështirë tregu dhe për ne se ka rënë gjithçka. Në datë 20 dhjetor jam në Gjirokastër, nuk është problem që ta themi apo jo. Jam i ftuar në Gjirokastër si Eranda Libohova, Juli Cenko, unë më duket është dhe që t'jemi sigur të është dhe... Të kemi ty, rëndësishme është që ti të jeshtë ftuar dhe do ndash ati me publikun e Gjirokastës dhe shumë rëndësishme kur shko. Jo, jam i vetmi dhe kam thënë, nuk e kam problem. Unë s'kam problem të them emrat e kolegve. Ata mu s'kan problem. Do thua që po nxjerrim monotonik këtu apo pozicion, jo nuk zgjem me njerëz, nuk nxjerr kthetrat e njerëzit. Nuk është turp një koleg kur është me dikë, të thotë është me dikë. Jam me rezartë mulla. E po ndoshta nga Kozeta, që... më fal. Ose, u thashë për rezarta shkurtë. Jo, thashë ka. Jam me Kozetën diku. Dika rezarta shkurtë. Apo jam me Arianin diku, pse s'duhet thënë? Secili ka publikun e vet dhe mbi të gjitha kur bëhet fjalë për të bërë koncerte, takime në qytete të tjera jashtë Tiranës, përfitojmë nga publiku njëri tjetër. Është një gjë shumë e mirë sepse atje edhe aktivitetet kulturore janë më të rralla, ndoshta në Tiranë ke disa. Jurgen Gaçani, duket se është Jurgeni, po tash u kujtova. Jurgeno, më fal vëlla. Edhe kështu e. Gjithë me çoka. Komunikimin e ka komunikuar kimin me kamerën, Arjani, pik, zit, zit, zit. Po të më falë, vetëm Saliu dhe këtë, mos ta kem dhe unë, e pashë më brëmë në televizion të agoni. Grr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 r
E ta ky, thash. Jo, Arjan, është tjetër tani, është tjetër. Tash jemi në kamerën aka. Ka ndryshuar shteti. Do të mësoj edhe unë këto, ka flet. Jemi në shtet tjetër tani. Nuk thuhet pa në shtetin, kemi shtet tjetër. Moj zemër e di. Po prandaj votova këtë shtet, unë kam dalë hapur që votova PS-n. Nuk e kam problem, por nuk kam problem edhe ai që ishte. Në kuptim që boll që të bëjnë diçka për këtë vend drejtë e mori, të bëjnë diçka. E kuptova. Kushdo që tjetë, halal, po të bëjnë diçka. Ai sepse po nuk bëni rrim mbrapa ne direkt do të fikse, apo si jemi ne nga ata shkojmë deri ke qendra e kthehemi mbrapa. Faleminderit shumë. Deri ishte imi, respekt nuk e diskutoj për ata që na shikojnë rreth parë dhe për ju. Ne do të përsëritim me këngën tënde, ti si dëgjon do të na e dëgjojmë, shikuesi gjithashtu, dëgjuesi gjithashtu, po do t'japim dorën tani. E bëjmë dhe këtë. E ti moje bukurie ram, vetëm
arsyen që s'dua pënon e pasuri veç të kema ta kësy. E foni miri fat nuk ka, e fati nuk bëhet se vda, e në më do, moj mos më plas, ma je për dorën për una. E foni miri fat nuk ka, e fati nuk bëhet se vda, e në më do, moj mos më plas, ma je për dorën për una. E bukur kënga, kemi përcjellë Ariani dhe do të kalojmë përsëri pak më vonë në një titull lidhje direkte se çka ndodh ande, nuk e diun se çka do të shët mos pusha, mos pusha mos fort, desha më thën. Me Entelen do jemi, me Entelen do jemi. Ndodhur nuk e dim. Ndodhur me motrët e kafshës. Shohim. E di, po duke parë duke bër kapacitet. Problem atë gocën e kafshëve e ka zënë gjumë me sa duket bashkë me qenushën. Edhe nuk e kemi dot, kështu që kam vendosur pemën në qendër, më thotën Tela, edhe kjo është si më thënë gjet kola në punë, kupton. Mirëmëngjes Tela. Mirëmëngjes Kozeta, mirëmëngjes. Ku është pema? Ja po e vendos. Në fakt kanë filluar shumë brenda vendosin. Nuk është mbaruar, po unë mendova. Kërkoj pak llogari aty pse s'është mbaruar atë. Pse s'është mbaruar, po. Në fakt, unë mendova që të bënim disa vox popet, flasim për zbukurimin e Tiranës, që bëhet zakonisht me rastin e festave, se si u duket qytetarëve. Edhe qa aktivitetesh? Mirëmëngjes, zonjësh. Po flasim për festat, si u duken zbukurimet që bëhen zakonisht në krye qytet? Festat duhen të zbukurohen, gjithë të festat duhen të zbukurohen, njerëzit duhet të gëzojnë, dhe unë ju uroj gjithë qytetarët, që ka marrë nga Santiago de Chile, gjithë mirat. Shumë faleminderit. Si ndodhë me shumë se keni qënë jashtë, si ndi bëhen zbukurimet për festat e fund vitit jashtë? Kanë më shumë shkëlqim, më shumë... Më shumë. Buenos Aires është fantazi, po edhe Santiago de Chile është fantazi. Buenos Aires më mullët, po Rio de Janeiro është kur një botës. Po të shparë në mungon e këtu, që nuk kemi kaj shumë shkëllqim, kaj shumë dzidza, ndryqim? Urbanistika është në gjendje mizerable. Shikoni si kanë në shkatruar sheshës këtë e dhej. Pse kanë zogulluar? Sheshën në gjithë botën një krenaria kërkiteteve. Kurse këtu, gjdo gjë, gjdo plën tokë, është biznes, është para. Biznes. Ta shofim pak të pemën, sepse po mundohin që ta vendosin në rastin e festës? Jo, shumë e bukur. Për herë të parë, kam parë një pemë të tillë në qytetin tonë. Për parë, ngrije një pritej në Maldadi dhe vijen në shesh. Kurse tani, këto janë gjëra më moderne. Do të kaloni këtu festa? Po këtu, do iki nga fillimi i shkurtit. Nga fillimi i shkurtit. Mirë, unë besoj se deri sa tikni ju do të zbukuruar edhe pema dhe ndoshta do të. Unë uroj gjithë mirat, edhe juve, edhe televizionit të që më falësoni. Faleminderit. Gjithë mirat. Sa që mirë? Dauan këto nga Santiago, nga Rio de Janeiro. Mirë, si janë jo. Po flasim për zbukurimin e kryqytetit me rastin e festave, si ju duken? Mirë, po. Kjo duhet jetë e fundit, Flori. Duhet lekë, e? Ne duhet punë. Jeni pa punë, jo? Punë, jo. Jam futur provizor këtu roje, po kam të tjerë, kam djenë të vandamër për punë. Vandamër? E u për gjithë socialiste kam dënë shumë kontribut. Kam dënë shumë. Po mirë, mund të kërkojmë për shumë që të punësojmë këtu për të marrë me arredimin e qytetit, me zbukurimin e qytetit për shumë. Apo të bëndoj në punë tjetër? Po, kanë pretendime, kanë, se u kam shoqëri në çdo parti. Jo me shoqëri, kanë për shkollë, si me shoqëri? Në qarë shkollë, 8 klasë, ka njeri tjetë i ska, është si punë e salutë. Ideja është
Kam qenë roje në konë në veri deputar, ishe e sëmunë, kaloj akshtu me raport, as lagështia, as ftohët, as grije pesha, unë të gjitha i kam ato. Gjitha? Po në shiri, në të ftohët tuk. Mirë, falimderit. Jeni shumë të respektuar, kemi të qoftë imbarë. Duhet të imbarë. E, sa njerëz interesant i dalin kësaj. Ka një fat të papar. Edhe i ndalojnë një pjesë madhe. Shta e mirë, shi. Besi vdiqdi. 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 Besi Mirëmëngjesi. Po flasim për zbukurimin e qytetit me rastin e festave të fundvitit. Si ju duket nisma? Shumë bukur. Domethënë qeveria e re, edhe gjonet bukur të reja që janë duke u bërë. E bën bashkia në fakt. Po në fakt zbukurimet e qytetit duket se i bën bashkia, jo qeveria. Po, bashkia i bën pa qeveria, qeveria. Qeveria në kërkëm, e? Qeveria në kërkëm. Po qëfar shikon të dryshë? Që të ka bën një herë bashkia atë? Po e të vjetë që kur ka një shumë të zbukurim. Ja ka që më të vogla. Më të vogla. Bashkia i bën, po leke të jepë qeveria, thonë. Se ju duket kjo pema, ja ta shofim një qikë. Shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë të duket pema. Po çfarë duhet të bëjmë ne për shkak të zbukurojmë kryeqytetin e Tiranës? Po, se janë kryeqytetet e botës, e ato sepse kanë më tepër shkëlqim. Po, ajo është gjë e bukur. Ajo është shumë gjë e bukur. I hek regionet këy ku shkon në rrugës i kapi hek për koshët duke i lënë në rrugës. Fletë çdo gjë që Tirana të jetë e bukur. Ë? Kryeqyteti të jetë i bukur. Me fjalë kishë fjalën të pastronin. Po, nga gjihonë, nga gjihonë, nga gjihonë. Hajt, goca mirë, mërë pa. Faleminderit gjithë mirat. Goca mirë, Flori i vogël, po si? Jam shumë. Ai djalin e kishte beqar. Po pra, donusaj, po kush jep nusat? Jo, po nuk ta tha kot. Mirëmëngjesi. Si ju duken zbukurimet që kanë filluar të bëhen me rastin e festës? Çfarë duhet të bëjmë në fakt që të ndryshojmë pamjen e kryeqytetit, sepse kryeqytetet e vendeve tjera duken më të bukura në fund vit se sa jeni. Çfarë na mungon? Na mungon gëzimi. Gëzimi? S'kemi gëzim. Na falë. Okej, faleminderit. Sa gëzimet i kemi rrotu ne? Në fakt minor 3 persona gëzime ka. Në fakt mirë ka, sepse ne nuk i ndjejmë shumë, se kemi shumë këtë ndjenjë në festave, çfarë do lloj festash qofshin. Mirëmëngjesi. Si ju duken zbukurimet që po bëhen? Shumë bukur. Ju duhet ndonjë gjë që mendoni ose mund ta vendosni? Opa. Tani më ngecë të pyes një çik. Si ju duken zbukurimet me rastin e festave të fundvitit? Shumë bukur. Ka ndonjë gjë që do doni që ta shtoni ose ta hiqni që nuk ju pëlqen? Jo, shumë bukur. Okej, faleminderit. Mirë, janë bërë shumë zbukurime që njerëzit thonë shumë bukur, sikur s'kan parë shumë. Kam ku ju do kam parë këto? Un kam 2 ditë që vetëm nxem. Sa si janë ndezë vitet e akoma. Po kanë lanë për datë 6 pra. Ah, do të thonë duhet të që kur të rësohet deri hy që ta rastis këtë ndezën e dritave në Tiranë, ha? Jam vendosur në fakt të dritat më përshtylla, po ideja ndoshta nuk janë ndezur sepse pritet që të zbukurohet dhe pema dhe të ndezin në datën 6. Po të bëjnë çik kështu me pamuk, zëre se ka rënë dorë. Se pamuk do ta bëjnë? Ku dëgjoj? Vjet e kishën për burr, kishën vendosur edhe një karrocë me babagjysh, shikojmë si vjet se çfarë do bëjnë. Ja, bukur. Pa, bukur. Ua, mami. Pa. Që në shikonë nësa kushtet të pështira që punë. Që të meshme. Sigurim jetë, duhet të bëhet që 1 milion euro. Me në gjesi. Që me zëmë kam, po. Po flasim për zbukurimi në kryeqytet me rastin e festave të fundë vitit. Shumë bukur është. Qëpar të ju pëlqen dhe ju për shumë të kishtit në një zbukurim të veçantë në kryeqytet? Për veçantë një, pema vitit të ri. Po vetëm qendër duhet këtë? Gjana. Vazot, nuk keni frikë se mos ju bëjnë ndonjë vazo në kokë? Kur do? Mos ju bëjnë ndonjë vazo në kokë kur ka. Jo, nuk na bëjnë kokë, ne vazo, nuk na bëjnë vazo. Po këto zbukurime që janë vendosur në për shtylla yjet.
shumë do mirë ajo, shumë do mirë ajo. Nuk keni asnjë ankesë. Jo, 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 çfarë ankesë? Po s'mam duke sikur Tirana është më e varfër në zbukurime se krye qytetet e botës. Jo, do të zgatitet Tirana. Avash avash. Avash avash. Avash avash bën punët. Po bën për herë punët. Okej, faleminderit. Sa gjë. Kemi arritur një periudhë civilizimi, që i lëm këto pjesët këtu të pemës, edhe nuk i ka marrë njerëj. Apo do të ketë në heroje këtu? Do ketë në heroje, pa tjetër janë këto... Do i provë unë, sikur i marrë t'i me vratë. Në marrë qojë të makina tu. Jo, ora, ndali pasaj nami, ora. Së është individ. Jo, entela. Pa, e qojë të kora. Qik. Ai plagë lezetshëm për çfarë? E, këto zbukurime ta duhet këto ky bredhi duhet të jetë vetëm qendër apo ndoshta në çdo shesht në çdo ku do të sheshi Wilson në vendin e Bogut sheshi Wilson se nuk kemi pemë kaq ndaj një mazi e kemi. Mirëmëngjesim. Po flasim për zbukurimet me rastin e festave të fund vitit, se ju duken. Shumë bukur po duken, shumë shumë. Çfarë duhet të bëjmë? Ja një sekond se do të ishte përgjigjur sa i vëmë. Çfarë duhet të bëjmë? Që të ndryshojnë pak që edhe Tirana të zbukurohet njësoj si kryet qytetet e botës. Merrni modelin e tyre. Merrni modelin e tyre. Kjo duhet. Okej. Sa vonoa 24 sekonda. Po flasim për zbukurimet e fund vitit, që po bën kryet qytet. Se ju duket? Mirë, më duket mirë. Pa përpajime. Dukën. Po çfarë shikoni ndryshe nga vjet në si vjet? Po s'ka hala, s'ka filluar ndryshimet e mdha, po. Me të thonë drejtën gjënë, zbukurimet të më duken matë mdha se sa vitet e tjera. Më të mdhaj? Më të mdhaj duke, pas që pa për parim pa. Qëpar duhet të bëj Tirana ishë të zbukurat njësaj si kërë qytetet e tjera të botës? Se të tjerat kanë më shumë ndryqim, më shumë shkëllqim. Po, Tirana ka kohë dhe i që të vinë me botën, sepse nuk ka gjënë ekonomiket përshtachme dherë tani. Një të arshme, me qeverinë e re që ka ardhë, besoj që do të ketë përmirësime më të mëdha, edhe kemi shpresë se do të bëhet më mirë. Okej, okay, faleminderit. Po e pema tjetë ndërtime leja apo le? Na kanë ardhur sa të policisë bashkisë aty dhe thonë ndërprisin transmetimin, po, po. Nuk lejohet aty. Po, po, po. Kush tani? Kush nuk lejohet? Sheshe, si sekond, një sekond, çfarë ishte ajo më? Kush nuk lejohet më? Nuk lejohet që të ndalojmë këtu. Shesh publik thoi. Mirëmëngjesi. Po ti vjen një gjop makinës po desh. Mirëmëngjesi, mirëmëngjesi. Po flasim për zbukurimet që po bëhen për fund vit në kryeshtet, si ju duket? Shumë mirë. Dash vendosin, dash më vendosin. Nëse duhet ishte të ndryshojmë që të zbukurohet edhe Tirana, njësoj si qytetet e botës. Çfarë themon? Duhet shumë që të arrisim në qytetet e botës. Po, kur i shkon në ambientet e zbukuruara, fillon të ndjesh edhe tim festën në fund vitit ose familja juaj? Pa tjetër. Apo më shumë ndjejnë fëmijët? Fëmijët më shumë pa dhe ne. Keni filluar në shtëpi të bëni zbukurimet e shtëpisë apo akoma? Jo, akoma. Kur i bëni? Kur e keni traditën? Po të shih. Afër, ka data 6 besoj. Do zbukuroni edhe ambientin jashtë shtëpisë apo vetëm brenda? Patjetër. Kush merr me zbukurimet ju? Bashkëshorti, nëna, nuk e di. Nusja me fëmijë. Nusja. Okej, okay, faleminderit. Mandela se mgili fiksim. Kush ishin ato që thonë nuk lejohet të sheshin? Shikoj tani. Po, mundet operatori të kthehet pak me stil. Jo, po, po. Jo, mos kthehet fare me stil. Ç'është kjo më? Pyeti për zbukurimet e kur marrin zbukurimet pak, nuk duhet që ta vendosin furgonin këtu ku e kemi vendosur. Po. Ora, tani. Nuk duhet ta vendosim për sa i përket rregullave të qarkullimit rrugor. Po. Po më në rregull. E kuptuam këtë. Erë si do i dalim me Skype. Me Skype. Tashi, nuk lejohet makina apo nuk lejohet të xhirohet e sheshi? Jo, makina, nuk lejohet makina. Nuk lejohet makina. Makina. Edhe kanë shumë të drejtë për këtë. Nuk kërkova pak leje pak më parë, po tani duket sikur kanë ardhur disa zotrin të tjerë që duken si shefat ata. Edhe po ai bën me shenjë kështu andaj këtej. Të heqë makinën se keni penguar atë qarkullimin aty? Ai qarkullimin e mallit. Atu skalon njëri në fakt. A skalon njëri? Po jo. Se do filmosh pemën ti, tani që s'ka mbaruar ti. Se Kozeta me ty e kanë se ti ke përmendur që bashkia s'ka të ndez dritat. Kush ka? Jo, Kozeta, Kozeta. Jo. Le të heqin Kozeta. Kozeta për parkimin gabuar. Po të heqin makinën ti më. Po flasim për zbukurimet e festës vitit të ri të Krishtlindjeve që po bën Tiranë. Si ju duken? Mirë na duken. Mirë ju duken, po i ke parë, ja shkojnë çipemën, ja shikoni. I kam parë, po lëmë ra. Kujdes, kujdes se më mori me vete. Pas ke borxhe.
Nuk lejohet makina aty, nuk lejohet makina. Po shkoni më kapni këtu makinat ndaje që ju kalojnë para syve. Tani makina nuk lejohet, po ideja është kur kalon ai motori këtu me shpejtësi edhe ai nuk duhet lejohet. Po, atë pra po përpiqem të shpjegoj. Është gjë tjetër tash se motori nuk po transmeton direkt. Motori është gjë tjetër, se mirë të rezi, nuk po transmeton direkt. Bindën. Jo, më bën shumë përshtypje kjo. Po flasim për zbukurimet që po bëjnë në kryeqytet me rastin e festave të fundvitit. Si ju duken? Na duken madhështore, shumë të mira. Ka ndonjë ndryshim nga vjet me si vjet? Ka. Ka. Po. Ku e shikoni ndryshimin? Çfarë ndryshimi? Po e shikoj te televizionet, te qullimit, te tregut, të gjitha. Okej. Shanselizim? Kur i thua? Shka, kjo pema është e njëjta, edhe si vjet u duket më e madhe. Ka telefon duket? Po, ta mirëpresim. Alo? Zonja Gazeta, do juqë. Mi më njësi, zonja. Pas kam ligat. Jo, mi jo. Jo të ligat, të mirat, të mirat. Që të më të bajet mirat, më lejve të me të ligat? A shu të të lejt, përina. Mi më njësi, zonja. Ajo Tirana po zbukuroj, po kjo du si jo në zbukuroj, do njerë me të bëpsha, kurbat. Tu, unë fakt me zorë, hera e parë sot që me zorë po presë të mbaroj emisionin, sepse me njerë pas emisionin do të vinë në Durrës. Do shkosh nipin edhe meskën. Fix. Po, do shkosh nipin edhe meskën. Që të gjasë të mëngjezit që të dëgjoj. Faleminderit shumë. Ua, që në gjasë të pëse. Tre orë. Edhe do vitë shikoj edhe se çfarë po bëhet aty për zbukurimin e Durrës, edhe do iki deri te bashkia, do iki. Do t'i filmojmë nëse janë ndez dritat apo jo. Po, sepse do rri deri pas ditës sot që të shikoj do ndizen dritat apo jo me telefon celular. Si është Durrësi deri tani, është zbukuruar? E Durrësi si Tirana, Tirana është ku e ku me Durrësin. Durrësin na ka bërë koka bam këtu, po çe do? Edhe mua aty më ka bërë koka bam, ja aty e kam trurin gjithkohës. Po mirë, si hajde të masat ligat. Si rusha Fezaliet. Faleminderit shumë. Ua, çfarë shprehje që i kisha harruar fare, eh? Se nga që tani hajm kështu rrush me omë gjë, i kishim harruar këto rrusha tradicional. Po ti, se të ka marr Tirana aty, po ti je çupkë Pedrusi, va. Çupkë Pedrusi, na ti na dolet çupkë pe korçe fare. Se kështu si e the. Un po çupkë prej Durrësi, jam, është vërtet. Edhe shet me Tirana me ty. Edhe ja jam Tiranës. E rëndësishme është të importuar. E rëndësishme është të shesin mend me mua. Edhe të shesin mend me ty. Faleminderit shumë zonje, shumë e këndshme vërtet. Jo vetëm për fjalët e bukura që the për mua, por edhe për humorin në studio. Për Zotin, të dua me gjithë shpirtin. Faleminderit shumë. Ashtu të vazhdosh ta duash. Miru dëgjofshim, miru papshim. Faleminderit shumë. Po ndel nga kemi se. Ja, po nuk e shikon ti? Jo, ndel nga Saranda. Asi shafare. Nga Saranda, ne kemi me jot gjakun Mortireze, kupton, ne vajzat e detit. Afër detit, afër mbretit. Në fakt ishte edhe një zotrik shumë interesant, po zonja po vazhdonte. Ej, pse s'merr ndonjë nga Saranda në telefon? Hajde pra, zgjoj. Është larg, është larg. Është larg, kush e di sa bën me ardh telefonat nga Saranda. Ne na ndjekin, por pa bon. Nuk di pse s'na telefonojnë. Mirëmëngjesi. Po flasim për zbukurimet që po bëhen në këtë qytet me rastin e festave të fundvitit. Si ju duken? Gjithçka është e mrekullueshme. Pritet edhe ndryshimet në sferën politike janë të ndjeshme, kështu që vitin që po vjen dëshiron të gjejmë rezultate të gjitha sferat. Vini re ndonjë ndryshim tek zbukurimet nga vjet me si vjet? Po akoma është fillimi, domethënë gjithçka ka përpjekje, po por thoshin se kjo pema është më e madhe se sa vjet për shkak. Po tash ndoshta kush e ka vënë metrin? Nëse është më gjatë kështu që. Faleminderit. Ka i telefon tjetër, Ndeta. Mirë më njësi. Lo, mirë më njësi. Mirë më njësi. Për shëndetje. Mirë së erde. E flasim nga Bolzano, nga Italia. O, sa vdot. Me i ski ande, apo akoma? Urnon? Është gati për ski, ande nga Bolzano. Vazhdu, ka një japë se ka vazhdu, dy japë, po vinë turista Gjermonë. Ajtë se do vim edhe ne, rrugës jemi. Tani, shqiptar, angles, amerikan, suedes, bëtëm shqiptar jo, po shala do vim dhe shqiptar. Mos se do vim, gjithë stafi jonë. Të gjithë për ski në Bolzano. Du, Belamonte, e është hoteli ku punoj, dhe do të thëmë, Shqiprinë më rrugullu me ma për sa të bukur, dhe ne, refugjatë se jena këtu në gjithë ku jena, kina që po Shqiprinë tonë. Ta bërë sa më të bukur, sa më të pasër, sa më të... Si në Bolzano, si në është unë Italiku, jam unë në Dolomiti.
Faleminderit shumë për telefonatën dhe për mesazhin, po dëgjoj. Vërini dorë, vendosni tani dorë për ta bërë Shqipërinë e bukur, domethënë, mos e vendosni vetëm nga Bolzano, po hajde bëni një xhiro këtu. Faleminderit shumë, ju dëgjojmë shumë mirë. Sa vendi i bukur është Bolzano, shumë bukur. Nice one. Entela. Po, këtu jam. Entelita. Po, si telenovela portugeze. Me borë sa bëjmë dot vendin. Po. Ta bërim shumë me zbukurime. Po ne të ishim plerat, pastaj borë me kismet. Po para borë, po para borë mbulojmë plerat më. A se do bëjmë si bora bora? Ne me të mbuluar i kemi. O, Nertil, shumë na mërziti kjo gocë. Veçi topa borëve, shëhë dhe shokët tan, ta kuptoj kjo që me borë zbohet shaka. Ne këng me borë. Skanër t'i lija. Kushtë s'ka. Me këpë flet. Ja, të të përshëndesim një qikë për këtë këngën. Është ekskluzivisht për Entelitën. Për cupin ton të vogël. Gati. Son të ne të dy vazoj më bashk. Bije bo, që pardërsi. Në për me zulli me sytë e du. Se që kërkoj sytë e mi. E janë një qasë në dali bo. Ka dhe telefon të fundit, ende landajemi këtu bashk, sepse jemi në limitet e kohës televizive, presim telefonatën dhe mbyllim. Faleminderit shumë. Do shta pamjet edhe mund t'jen. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Telefonata? Mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi, jeni në transmetim direkt, po ju dëgjojmë. Nga Korçë ftoft flas. Ao, sa bukur. E deshëm edhe një telefonat nga Korça në fund. Korçë ftoft. Alo? Po. Ha, sa qëngë si me nerva. Ke marrë në mëngjes, na jepni një mesazh pozitiv. Jo, me nërva si jam, po me që po vlesin për këtë bukurinë, për këtë gjëllime në qyteteve. Dhe bëha të them që Korça është një nga qytetet më të bukura. E vërtet. Edhe Tirana nuk është se është e bukur, për që Korça prapë... Ka atë lezetin e vetë. Ka të rrive e saja. Bukur. Festat e dimrit në fakt në Korçë, në Voskopojt, e këto vendet kështu janë të mrekullueshme, janë vërtet shumë bukura. Korça, faleminderit. Uroj që ta organizoni sa më bukur, t'jeni paqësor ashtu siç jeni, t'jeni mirëmbajtës të qytetit tuaj ashtu siç gjithmonë keni qenë dhe e ruani. Përshëndetje nga Tirana. Miropafshim dhe mirëdëgjofshim. Ne jemi në limitet e kohës televizive, duhet ta mbyllim këtu për sot. Do ikim, do vim prapë nesër, mos harro. Në orën 6. Po, po, në orën 6 të mëngjesit do pim bash kafen turket mesëm me pak si shoku Xhemal ose si ta keni, sipas makiato me çik qumësh. Të ftohtë ose të ngrohtë. Me shkum ose pa shkum. Të paprishur ose original. Që shkjo më? Ashtu dhe që mështë të prishur. A, kuptova, jo, largo zotë se me të gjithë belaja. Me të gjithë belaja. Por nesër jashtë. Nesër jashtë të dhepim kafen. Fiks, fiks, fiks. Jo më rënda. Nërtin, faleminderit shumë për bashkëpunimin, faleminderit Entelës Besit, regjistë të vizës e të ora njës, qunave të regjia e qëndrore, Patrik Sadika që bëhet gati për ora live. Dëgjohemi dhe shihemi nesër në mëngjes deri atëherë, një ditë të mbarë, një natë të mirë edhe mirupafshim. Sa më shumë dashuri, para, shëndet edhe lumturi edhe gjithë ai tash sot. Ngjash nesër. Ciao.